mbrëma, mirë se kini ardhur në Shqip në dritare televizion. Sot jam në studio me Zotin i dajt Beqiri, kënaj avokat. Mirë se u gjej, falim dirit shumë për ftesën. Jemi për të analizuar në fakt një njarje që është duke ndodhur. Pse ka dal zotin Meta? është një ore vonë, vendimi u dha, vendimi për vendimin u dha para ditë, pëse ka dal zotin Meta? ta? Por nuk e di, nuk e di, nuk e di, fakt e di, nuk e pse doli sot. Por duket që nga i shqetsuar shumë, duket ato fijet që ka aji edhe brënda gjukatës kushtetuse, duket marvesh diçka për vendimarjen e, e tyre, edhe i del të keqes për para, do më thanë, të keqes, në thonjë za. Ka bindjen që gjukatës kushtetuse do mbaj këndrimin e duhur, por mbase... Uh, ende pa u shpalur vendimi, a i si kurse janë mësuar, faktikisht, janë mësuar gjithjetën, këto 30 vjetë, Uh, që uh, bëjnë presionet deri në, në minutën e fundit kundër këtyre presion? organeve. Kjo është presion i që... hapur, po, presion. është presion. Presion që, do më thënë, do kini punë, nuk, nuk, nuk i ki ka qëkolla jun. Thënë, kjo është paka shumë ajo në nteksi. I... Presion për gjukatën, për politikën? Për, për gjukatën, për gjukatën, se nështë i s'ka me ndorë e tjera, ta një ndore ka gjukata kushtetuse, gjithë shka. për shtype që ju thatë, uh në që e ka të gjukatës, presidenti nuk ka se atë regon publiku tani, sepse tani gjukata është të regjur për vendim. Jo, problemi është që uh, duen par me, me dhe jam i bindur që uh, ata që din edhe kanë haber nga pun të shtetit, uh, ose më shumë këto institucionet ndërkomtare, në uh, por edhe këtu uh, opinioni, opinioni uh, mesatar shokjëror, I këti i vendi i publik e di që në situatat tila, institucionet e shtetit duhet të regojnë jeshtë zakonisht kujdeshme kur bëhet fjalë për vendimarjet tila të mëdha. Bëhet një gjyki thjeshtë, një gjyki edhe me qytetar që janë, du me thënë, kanë një problem pronsie ose edhe me qytetar që kanë bërë një vepër penale, një kondravajtje penale e të tjera dhe është parim kur tërhiqet trupi gjukus në dhomë në këshilimit për të marë vendimin, mbas i dëgjohen konkluzionet përfundimtare të palve, pasaj pritet vendimi gjukatës dhe nuk absolutisht nuk lejohet as një loj ndërhyrje, as një loj as ndikimi, as një loj presioni, as një loj për që jo, po ka dhe prova tjera, ka dhe këto e ka dhe ato, et tjera. Sepse e cënon dhe ndikon pa drejtsisht në vendimarjen që do marri kjo organ, si kurse është gjukata dhe që është e panvaru në vendimin e sa që do marri. Ndalojët reptësisht një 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 ndërhyrje tjilë, Gjukata kushtetuse e shtërheqë për të marrë vendimin dhe një situatë të tilë të dalësh kur ajo është e tërheqër dhe është në dhomë këshillimi, presupëzohet kje deri sa të shpallet vendimi, deri sa ta ta letëzojnë vendimin, askush nuk dhe të flasim me. Eshtë ndaluar reptësish, ligjërisht është ndaluar. Jo me institucioni i presidentit dhe obligës, ja i duhet jetë, do më dhenë, qytetari parë që respekton me, me, me rigorozitet ligjën. Vetëm për këtë veprim të sotëm, që ka dalë të edhe kur gjukata kushetuse është regju për të marrë vendimin dhe këtë del edhe para qëtë prove, para qëtë fakte dhe thotë i kam thënë këshu gjukatës kushetuse, i kam thënë ashtu, e të tjera kjo është ndikim i pa drejtë mbi, mbi gjukatës, është vepër penale, kjo është krim po mos ishtë Presidenti Republikës a i duhet dënojë të dënojët faktikin sotë, për këtë ndërgjyri e që po bërnë dionë për këtë, edhe i vetëm për këte nuk du a i hap e shkel kushtetutën e Republikës Shqipërisë nuk respekton atë që është shkryesoria. Heshtje nuk ditë të hesht, nuk ditë kjepi gojën, kur është shtërhequr për te, gjukata kushtetutës si e që t'japi një vendim, pro apo kundër tia. Dhe kjo është një, një ndikimi i hapur mbi, mbi drejtsin, dhe sikur se janë mësuar faktikisht, janë mësuar, sepse edhe një ndër akuzat kryesore që pati në non e tij Berisha, ajo ishte ndikimi që ushtronin mbi organet e drejtësisë, mbi mbi gjyqësorin vendimarrje e ndryshme. Ajo ndërhyrja më e madhe e Berishës ishte pikërisht tek Ilir Meta të cilin me gjithë ishte fajtor dhe u provua që e kishë berë korupcionin hapër fare, ishte prova në më, më, më dinjitoze dhe më e liqshme sa s'kishë ku të vindë me ajë përgjim që paraciti indjeri Drejtan prifti, dhe a i ndryri ashë për të gjukata kushtetuse, e mori hapur në mbrojtje i lirë metën, si edhe e deformoj. Dukë në shpi, duke treguar që jam me ty, si... Jo vetëm, jo vetëm me të, për ndryri e drejt për drejtë e gjyqtarët, drejt për drejtë e gjyhtarët, okay. me porosit drejt për drejtë e gjyhtarët, se këta nërhyrit i kanë bërë këshutët drejt për drejta, i kanë bërë me njerëzit e tyre, duke i drubon, jo, jo me simbolje, se po ditë me simbolje hajde dhe, se mm. thota i që së më ka kontaktuar, po këta kanë në kohën e, e tyre të berishës, kontaktet ishin fizike fizike kur gjukoshin e beshin. Si, shko në zyrë dhe i thua të do të shkëgjë? në zyrë, ka marë Berisha kër... për shemull, Berisha, kur ishë problemi kje do të dënoheshin atere në vitin 1996, kam parasysh, ishë u dhekja që uh, uh, u konsideruan do më dhe ata që po luftojmë komunizmin edhe uh, u be gjyqi antikomunizmit, në më thënë të famshëm, për genocidet tjera këto, A i, do më thënë, sekretari për gjithëshme që eshte berin njerë, edhe ishte një burë, goxha burri, do më thënë, burri, personalitet me të vërtetë shumë i mirë, një profesor, i gjullës ka më të shkjuarit e Shqipërisë. A i, do më thënë, të më falni, po u belolo, sepse njëmë dy e vindet e gjullëtarët konkret, gjullëkatës tiranës, edhe këtë da ka, juve, do të dënoj një kakë, këte do të dënoj një kakë. Këte do të dënoj një kakë. Uh, sekretari për gjithë shmi ti. Kush ishte jam, po? topali, zodi zodi topali. të Topalli, zoti Topalli. po i burë vërtet. Po zotri vërtet, po, po, po amar ka... shikoj ku e katandisti, e katandisti sali, u do më thënë, dirin të, që me emra konkret, edhe pra tha që i bënin... Uh, dhe si thoshtë e përshamull, kjo do të nëhet ka, që kjo a, që kjo Po i bënd, po i cakton dhe dënime dhe on, benin, yeah, të dënimet e tyre sali u në zyrë, dion, edhe gjyhtarë ishën të tyruar të bënin një të tilë. Jam dëshmitar okulari, asaj situatë e Qëfar ju shtën juve personalisht në atë kërë? Pse e një dëshmitari, apo e keni barë? Po isha vetë, unë um kam kjenë atë proces, kam kjenë vetë, më dërnuar dhe mua 15 vjetë. Kjo unë s'kisha lidhja fare me, me udhekin uh, e lartë komunisë, se që lidhja kisha unë me udhekin e lartë komunisë, a e thoni juve, do më, unë s'kisha komunisë fare. E kërëti problemi më futi dhe mua atje, e edhe erdi porosia dhe gjyqtari që... Sot e shberi mathe dhe i vjen zorë të shkretit të më shikojnë në sytë mua, por nuk është njëri si e shë njëri i keqë. A i po që një më se atë e mjë këmë i se... <laughs> tani, nuk ka fajë vetëm a i që ta kërkon, <laughs> po dhe e që e edhe, edhe kur vjen problemi, i dha 15 vjetë burga i për mua. 15 vjetë fiksë, sëpse a i herdi, ku le stopalli, që i dha ka i duhet uh, veproj për këta. Edhe të tjerve, do më thënë me... A, dhe dhe them, nuk e them për thashtë temë, thujemi në gjukacit, por në në atë kohë e han impresionin, thënë Shqip, po, dhe këta tani mund të pjatë i një këta. E po e marë, do më thënë nuk, në po e, jo në mbrojtje, po po e rezervoj, hmm. sepse është plepagji, edhe nga të vetëmit plepagji, që nuk ndaloj të plepat, por e vazhdoj pas juridiku na e para vetë, edhe ka ecur, ka ecur. Do më thënë, vetëm në kjo dhe ka ecur, me të vërtet ka ecur, edhe profesionalisht, edhe njerës të tilë që ecin edhe e shkelin me kem atë uh, të kaluar në tyre të keqe dhe e ka bërdzejnë, do më thënë atë e pasaj, me vendimarje të për pozitive, Ky është një ndërta, edhe unë prandaj nuk po po e rezervoj. Jo, ja, edhe unë nuk po. Edhe nuk ka, nuk ka drejt të bëj gjykim sot, s'ka gjykim, është në tjetër pozicion, por është domethën i i bëri emër më më mbrapa. E tregoj veten që e shkelmoj, e shkeli me këmbë Po, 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 ato, po, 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 tjera në këtë moment, presidenti, po, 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 Me këtë konferensë për shumë. Po i thot, po i thot, kje nese unë uh, kam bërë ndo shkelje, në raport me shkeljet që paska bërë gjoja kërë jo, i cili të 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 më kasur muar dhe. Dukë i thënë që vendimarja juaj duhet jetë pro, do nuk duhet mos së shkoj në mend që të më shkarkoni mua. Mm -hmm. Sepse kam plot gjera edhe nda jush. Edhe presjoni mi i lartë ishte edhe ajo që thot, anë aty që edhe gjukata kushtetu se thot, nuk mundet dhe të shmanget përgjëjësis administrative, disiplinore e tjera. Do më thënë që do të gjej rrugën e tjera që edhe ju disiplinisht të më dhenë të ndëshkoheni, ndërëja më, më, më flagrant e s'ka ku të vejme, presion më flagrant. Ka të njërë që këtë presion të funksionoj? gjithmonë ka funksionuar, politika gjithmonë ka bërë presion dhe drejtsis dhe e ka dal. Problemi është që e para shkelit e ti janë ajtë të rënda, sa nuk ka gjukat ku në bot që mund të amarin mbrojtje një president të tjilë. Sepse uh, atë që kemi thënë, neni parë më kryesori për një president dhe republike dhe që po nuk zbatoj atë, a i nuk mund tjetë president dhe republikës, për Shqipërin është në një të dhe gjasht i kushtetutës. Ku thot që president dhe republikës është kryetari i shtetit thot, dhe simbolizon unitetin e poplit, përfaqëson unitetin e poplit, e përfaqëson unitetin e poplit. Qa përfaqësim të unitetit poplit i bërë një presidentitit, i cili poplin e fut në mjezi në darë në konflikt, kur poplin e vetë e bërë në lesheli. Njerë i thotë, zjedhë i gësot, pasaj janë edhe thotë, zjedhë i keni në të dhe pasaj nuk i dela zgruaj e vetëve i të vëtoj, në datë ja i cakton për zgjedhjet e banë. Se në bajti, se në kërëma? Po, pa i zbajti asë vetë, se dhe vetë harroj datën. <laughs> Dion, këshu që kë, që sharak, në kuptimin e vërtet fjales, do, një presidentit tjilë, që e përçan poplin e vetë, në më thënë që le pa nuk në zirë në zgjedhje, me, me arsuetimin, në më bastard ti në kuptimin e vërtet fjales, gjusëmën, në më thë, nuk le opozitën e vendit vej në zgjedhje. Zgjedhjet janë me afatet saktuara, në zgjedhje nuk qonë njëri me zorë, zgjedhjet drejta për të zgjedhur, është një një drejtë universale njerëzore dhe në atë datë që është kush do vete, kush nuk do nuk vete. Po vajti vetëm një forcë. Plot vetë edhe një forcë nga më të vogla, le të vejmë mos vend të mëdhat, datë zgjedhësh, datë zgjedhjeve, rëndësi ka mos ta mohosh zgjedhjen, po jo që ti të shkelish kushtetutën, të shkelish ligjin dhe për hirtë asaj se uh, uh, do që të, të veprosh ti me, me marveshje dhe do të në, në, do të funksionoj shteti me, me, me kanun, me drejt kanunore. Dhe nuk mundet të ecet të asim në nërkëshu. Një president republike, që është i bindur mi përqin dhe e di, sepse një president, kur nuk... Uh, nuk me shpirtin e popullit, dhe kur shpirti popullit thot, alat më të natyrshëm, se shtetet e bashkuar atë Amerikës, këtë vend, historikisht s'ka patrukur. Panvarsin e kemi nga këta, shtetin vet e kemi nga këta, uh, sovranitetin e kemi pikrisht në Amerikanët. Këtë është në konferensin e pakjes edhe më radhë, Jo pa qëllim kemi bërë gjithat monument u Ilsonit aty, se e meriton. Dhe tani, vjen problemi, prej tyre ne muarëm një republik tjetër në, në Balkan. Jemi bërë dy shtete shqiptare në Balkan, prej Amerikanve kemi këta. Ata kanë marë përsi për sigurin komëtare tonën. Edhe brënda për edhe në raport me, me shtetet e tjera dhe të huaja e të tjera, që jemi të garantuar që nuk në prek njëri, pse se kemi një alat kajtë të madhë. Dhe ti tani, kur popli e do, edhe kur në politikën e jashme e ke prioritetin më të madhë, marrë dhe në shetë dhe bashkurat Amerikës, të arrishë që të katandisë është veten, edhe të thua është që të vindë më hedhin mua ato raketat këtë mali me gropa, edhe të konsiderosh ambasadoren e shteteve të bashkurat Amerikës që duam zduam të pranojnë e në botë, ambasadorin e një shtetje e, e konsiderojnë si kryetaret ati shtetje, ajo është përfajsusja e shtetëve të bashkuarët Amerikës. Ajo, edhe, ajo është Amerika në Shqipërit. Ajo është Amerika në Shqipërit, si ta pasi... konsiderojnë shtë til, atyre, qarë qa përfajsusi i, i, i popullit diti, qa uniteti i e, përfajson ti, do më thënë të ti, ti populli. Për të mos folur për për etikën e ti. Presidente Rubrikës e shqytetari pari vendit, apo jo? Ja. Zonje e ti do t'jenë qytetar të parë të vendit presidenti i Republikës nga Fjalori, nga varet e hanxharët e prerje duarve në mënyrë se si flet, nga fakti që në një studio në tjetrën i merren këmbët edhe edhe i, i trashet gjua, pse se vetë ideu e tjera me radhë. Si mund të jesh një qytetar i parë i këtij vendi? Ky është Nuk, po, nuk, po pi, nuk... po nuk dit pi, sepse a jesht dhe nga skraparit, atë skrapalin jan, janë burat fisëm, atë atë pin, po nuk i din të mbaj, po a nuk e mandot të ashtë, duke të edhe jo shkret, nuk dashka që t'jesht i math në trup, po ajo jo duhet t'jesht në mendje, do më dhe një math, jo në trup. Edhe për jedhoj, do më dhe lajthit, thot gjera në ato që që turprojët zhdollu i shqiptari, turprojët edhe i shqiptari i nivellit më të ullët, jo me mesatari, Po atëre kur ti e vendos veten tënde në nivelin e, e një e, një personi i cili përdor zhargonet të tilla që ne vet nuk e durojm atë zhargonin e ati, por më një themi të ndryj policia, që janë këto fjalë që thotë, Dhe këtë gjë aty ta bëj qytetari i parë i vendit, atëre ka fatkeqësi më të madhe për një kombe, për një popull të ketë një president të, të tillë. Ai dongelet, do më thënë turpi i, i presidencës shqiptare historikisht, sot edhe në të ardhme. Kështu që vendimi gjukatës kushtetuse, nuk eshtë problemi se u shkarkua këj, se po tjetë për këte edhe 3-4 muaj lere se do iki edhe nuk zgjithet me, se nuk e zgjithet me njëri, por nuk eshtë problemi këtu, problemi eshtë qa loj presidenti duhet të ketë këtë vend në të ardhmen. Qa kryetar shteti duhet të ketë? A, do të thënë ju mendoni që dhe vendimi... Dhe vendimi që ratë shëtu se duhet simbolik. Po, vendimi që ratë duhet visi simbolik. Po, vendimi që ratë shëtu se duhet visi simbolik. Por duhet jetë, vendimi që ratë shëtu se si pas vlerësimi tim këtë radhë dhe u eshtë dhe në shansi kësa që ratë të japi një vendim i cili duhet jetë ligjë. Ligjë në kuptimi e vërtetë fjalës, ligjë për presidentin e Republikës. Do më thënë, si duhet jetë figura e presidentit republikës, qa i lejojt të bej dhe qa nuk i lejojt të bej. Dhe kjo do tjetë, do më thënë ajo, që do të mbajt mend kjo gjukat kushetuse, se do na japi neve, sepse vendimi gjukat kushetuse ka fukin e ligjit, dhe do na japi ne në të arthmen, do na japi president që ti përgjigjen pikrisht, kësaj, do më thënë, këti vendimi gjukat kushetuse, se si duhet jetë kreu i shtetit në vendit tonë. Ju frisim e shumë siguri do. që vendimi i gjukatës kushtetuse do tjetë kunder presidenta aktual meta. A keni një siguri, e keni juridike sigurin, e keni përshka këtë... Sigurin e kam juridike, sigurin e kam të thelbit, e kam se qa shkelje ka, i ka bëra i kushtetutës Republikës, edhe qa simbolizon, simbolizon të keqen, do më thënë simbolizon, që them, simbolizon do më thënë rrugën, po a i ma gjenoni dot, i pari vendit tjetë rrugë, Kjo që është e të mërshme, do më dhe, nuk e meritojnë shqiptarët një president të tjilë. Dhe unë sigurinë e kam të kajoj që këta antarë gjukatës kushtetuse nuk do të shikojnë, thjesht dhe vetëm kush me mëroj mua. A i ka tre aty në, në përberje e gjukatës kushtetuse që ka shkelur ligjin, rend, edhe njëndër shkeljet e dhe kjo, kur erdi problemi për të zgjedhur antarë të gjukatës kushtetuse, Uh, ligji thot edhe regulli i emërimit thot do t'i marrësh nëse janë katër në fillim të parin, pasaj dytin, pasaj tretin, pasaj të katërtin. Kurse si ku vajti mori të katërtin. Edhe për zgjedhjen e ka bërë thjesht dhe vetëm për këtë ditë në zez, që do i vinte. Do më thënë, kur vit ditë e zez, ky që unë, do më thënë, mora të katërtin, ky është me mua. E po të Dhe në këtë drejtim, parat kishës, në, dhe, po, në këtë drejtim, pra, e ka bërë edhe një jetë të tijlë, e ka bërë, do më dhenë, me paramendim, që tjetë të mbrohet vetë, jo që të mbrojë kushtetutën dhe të mbrojë Shqiptarët dhe Shqiprinë, do më dhenë, zhdo gjenë një interes të vetë e të familjes vetë, atërre, këta, këta antarë gjukatës kushtetuse, janë këtu brënda, që ka zgjedhur këju, mirëpun jam i bindur mi përqinë, që ata edhe me gjithëse janë vendosur për e ti, do të kenë, qoftë edhe minimumin e ndërgjegjes profesionale mbi të gjitha, edhe të asaj që ligji i shenjtë dhe ti je antar i gjykatës kushtetuese, domethënë kushtetutën duhet ta kesh Biblën tënde, Kur'anin tënd dhe mbi atë rashë vdiqja dhe mbi as as një person tjetër në këtë sigurë të jetë baba jotë, nëna jotë e tjera të tërnjët dhe në satërë, sigurë e jeta e tyre të vinë në diskutim, të je i detyruar të zbatosh kushetut në Republikës. Këtë ndërgjegje duhet kënë këta. Në rrasë e këta nuk do të pasjurojnë këtë ndërgjegje në vendimarjen e tyre. Tjeni të bindur që edhe kjo reformë që ne themi, që kemi filluar e po bëjmë reformë e tjera, është e është do të vijë, është me vënhes dhe element kësa natyre, në më dhe gjetur mënyra që të pastrohen, pa, pa e pa filluar akoma, do më thënë mirë, të eci në shirat që duhet kjo reformë në drejtësi. Që një unë frikën, do më thënë, frikën që kë mund të ketë vendimarje edhe personale me, me hesape, me hesape të tila që të favorizojnë, sepse nga i e kam karriken, eksiston, por jam i bindur që eksiston tjetra që ata, nuk duan të mbyllin karjerën e tyre me një të marë, si është realisht presidenti Republikës, edhe të vendë, dëmë në gremin, teknikë e ka marë, dëmë dhe ka marë, ka koqë e ka marë drejtimin e, e rokullimës, dhe që së këthet me mbrap shtania e edhe duam ne të akthejmë, nuk delë do të me ajna gropa ku është futur, dhe të venë pas tia në një koqë do mendojnë karjerën e tyre, për do mendojnë edhe fëmijit e tyre, do mendojnë e një prembesat e tyre, sepse kjo është është prove edhe prove jash zakonshme, është provë për jetën e tyre por jetën edhe të pasardhësve të tyre nesër pas nesër brezët që do vinë kur ta dëgjojnë se si flet një president i Republikës dhe kur ta krahasojnë atë se si flet presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se si flet presidenti i Gjermanisë për të thënë që ti et afër nesh se ata kanë parlamentare domosdoshmërisht si që kemi neve për të mos nëra i Fransës e tjera me radhë, po si flet i Austris, si flet presidenti Italis, qa bura shë janë ata e tjera me radhë, qa urësia kanë ata, si e simbolizojnë vetëm me prezencën e tyre, me fiturën e tyre, me qëndrimin, me mënyrën si flasin unitetin e poplit e të tjera, ata do thonë pasaj, kjo gjukat pushtetuse e martë mortja, sepse urdro kuna ka të ndisën qa loj, qa tipi presidenti mbajtën ende okay. me, me paterica. Që që kjo e bënjuve të sigur që ata do dalin në po. nivelin vejlin e njojve personale dhe, dhe, dhe do shkojnë në dëjnë një, një vendimarje kundër presidentit po. të Republikës. Kjo është që farju me ndoni. Qëfar do të ndodhë dhe do e shikojnë më rrugës, por ndërko, sa kosë gjatë kjo, se duke se kur vetë gjukata e ka, e ka e ka shtyrë, e ka zvaritur, jo, jo, tani e shkryuar një perceptimi gabuar. Gjukatë kushtetu se ka bërë gjyq, edhe procedurat që ka zbatuar, i ka shkryuar, i ka zbatuar me korektësit jash zakonshme. Se ka që pjesë e procedurës kjo që e shtynë dhe marrë vendimin? jo, nuk e shtynë. Problemi është janë dy palë. Këto do e me vendimi? Janë dy palë. Edhe kur janë dy palë, ato do të gjojnë. Filimisht do bej pretendimet presidenti me ekipin e vetë. Mbas i maron presidenti me ekipin e vet, do vazhdoj uh, pretendimit e veta ku vendi Shqipëris dhe i ben këto ata. A? Pastaj, kishim pyetje për njeri tjetrin. Je i detyruar që pyëti të japëshe dhe me shkrim, si kurse ka pyëti dhe trupi ju ku zvet, ka gjerat pa qarta dhe u bend dy palve, do konë e nevojshme, ti i kërkon koj, thua trupi ju ku zda mi bet pyëti të po, mi e bëni kohjit, përgatitim e dhvi, përgatitur. Dhe shtyria ishe për këtë shkak, ti do vesh pas taj, do japësh përgjigjet dhe tyre, u dhanë përgjigjet. Mbas i shteruan të gjitha këto, mbas u praqitën provat e të gjitha, i shkëmbyrën me njeri tjetrin provat palët, qaka njera, qaka tjetra, i diskutuan ato, i debatuan ato provat që janë, atëre mbaron jetimi i dhe ftojnë palet për konglizionet përfundimtare. Thot, ashtë përfundimisht që kërkon të president, përfundimisht që kërkon ju të kuvendit, dhe atë janë detyruar me shkrim të i parakjesi. Në basi parakjitën konglizionet përfundimtare, si se ndodhi sot, dhe sot unë byllë, u sot... atëre si u byllë sot, kur ty sot të ka dalë presidentë dhe byllë, të të kudoni manipulojë prova. Sot unë byllë në oh. konkluzionet përfundimtare. Dhe kur jepen konkluzionet përfundimtare dhe ngrijet kryesusja e gjukatës kushetusë dhe thotë, të rrhiqemi për vendim... Vetëm një sekundë, më falë, se dhe nuk e kuptoj këto. A i thotë të rrhiqemi për vendim, kur ty ka so të ka dalë presidenti sot, në fjithim këshultari, tani a i thë, tani vetë presidente dhe thotë ku vëndi ka ndërhyrë dhe manipuluar provën. Po pikri shte po them tani që esha normale dhe për te aji... A nuk më të dhe dali aji tani. Të... Ta po së dali kur në kur, se e, e shtërhequr trupi gjukus për parë vendimin. Aji a... nuk duhet flasi tani, as aji, as përfajqus të ku vendin, so as kush. është shtërhequr për vendimin. As kush, tani ata duhet rrinë dhe duhet gjojnë gjukatën vendim. vendim. kushtetuse. Vendimi nuk do tjepet, do në, do tjepet në një afat për 30 ditës. Afati maksimal e shtërhequr, brënda 30 ditë dhe eshe detyruar gjukata kushtet, jabi vendimin. Po vendimin ajo mund të japi edhe sot në orën 8 darkës. Domethënë mund ta jep edhe sot 8 darkë, mund të japi edhe nesër në mëngjes. Tani të gjithë Mund ta japi uh -huh, edhe pas nesër. Mund ta mjafton që të uh -huh. jetë brenda kuadrit kohor një mujor. Brenda një muaji ajo e ka, domethënë, jo se e zvarrit vetë, Po, mund të ketë debate brenda, mund të ketë sqarime të tjera, mund të ketë Po nuk është se pritam, për shembull, kjo që ndodhi sot nuk i hyn ndër nuk i duhet vendimmarrjes. Ai nuk kërkon prova të tjera, e ka mbyllur. Po s'kam më, po ky flet kot tani, këto janë presione që ai bën, se këto nuk futen gjakundi, këto si merr njëri në konsiderat më, se ajo dosje u mbyll, ajo është e mbyllur ajo. Ajo dosje na gjithë të vetëm vendimin. S'futet gjë më dosje. As një fjalë ti, as letër, po duash ti një provë, mund jaja i një provë tani nga më të rëndësishme, se futot më se u mbyllë janë tërhequr për vendimata dhe ta një ata vetëm shpallin vendimin, asin jetë tjetër. Por këto janë, të më thenë, janë kambana ullëritse, kjo re mblidhi me një një dyukatës kushetuse se keri punë me mua. Djonë, sepse kanë djerë duket, e kanë djerë edhe nga provat që janë administruar, edhe nga mënyra si janë servirur provat atë dyja paljë, te ka parë që është zemë, të më thenë, eshtë zemë matë, edhe kur zjetë matë, atërej klithë, të më thenë, ullërinë basë më del diçka me, me presionet kësaj natyre. Edhe bëm presion, a i sot për po bëm presion kundër gjukatës kushetuse. Më thënë, ju me ndoni që edhe vetë presidenti është i qartë për vendimi? E ka të qartë që vendimi do tjetë jo për Po faktikisht, me këti që bëm, kjo është një ndërhyrje keqe shumë. është një ndërhyrje, kjo të regon, do më thënë që ati ka vajtë rësikan palcë. Dhe a i tani do që të jusifikohet para, para opinionit, do të jusifikohet. Kur, ska justifikimi ti, justifikimi ti del qartë, mi afton futu në, në, në internet, futu në Instagram, futu në Facebook, shiko qa komende i bejnë te faqe atia, se në shqip te faqe tjera mund bejnë, kërë <laughs> boton po njeri për shemull edhe, edhe të qajnë e të bejnë se për mendje, mendje jemi ne, <laughs> po te faqe a jote, do më thënë, në njimi komende vetëm dy mund të jenë lavdëruse edhe 999 të tjera do më thënë, janë kërë sa edhe nenën, do më thënë, edhe babane nuk lëngje, pa të thënë, që presidentë e Republike mund tjetë në një situatë të tjilë një njëri, ku se do njëri në këtë, në, këtë, në këtë tokë shqiptare? Se do njëri? Ju njërë se do një fare? Po si shë problemi se nuk e dua unë. Uh, po ti ishë personal për mua, s'ka muna një, nuk më ka bërë asin gje e personalisht, do më thënë që mm -hmm. të themë që kjo mua ka bërë një ashtu. Nuk e shë problemi se që ka bërë mua. Së si me bërë ishën, marë për ju? Po Por nuk është i tillë, nuk është i tillë se s'kam patur përplasje në shumicën e kohës kemi qenë do domethënë në një farë mënyrë kemi qenë dhe alat kur po. ka qenë ky, kemi qenë koalicion bashkë me të. Ju e keni me presidentin, jo me Ilir. Por men. them kryetari i shtetit, kryetari i shtetit për ne është i rrëzuar. Ky nuk mund të jetë kryetari i shtetit, pse? Se e ka fillë qurën kryetarin e shtetit dhe mua më dhimbset një një gjë e tillë më dhimëse dhe përndaj dhe e, e përsiris gjithmonë them që do jetë endra me keqe që kam parë shqiptarët në njëherë, një sorinë e tyre, një presidenti tilë. Êshtë së mund të krasohet me asket, jam thuaj, me kek president krasohet. A kundërshtar i im, do më thëmë, politik ishte Bamir topi. Së nuk jam unë me pikpamjet e tija. apo uh, nishani, e të tjerë me radhë që kanë qenë, po jo në nivelin e këti. Ky kye, e, e bastardoj fare presidencën, në mëne, e qoj në fund, ka më, më kej, nuk ka më ullë, nuk ka nivel më të ullë. Krasoj presidencën e Recep Mejdanit edhe urdhëro me këte. Mund të betë krasimi, qëte nuk mundet kur më, të kurë në kurës, ose të alpërët mojësivut me... Me i lirë me e tënë, kur në kur... Mojësiu ishte paqedashës, Por Regjip Mejdani ishte, Mejdan ishte ako ma më ashtu, ishte Io, më shumë. Jo, më kishte më meskin, ishte meskin. Regjip Mejdani Mejdan ishte, Regjip Mejdani, Mosaroni, se Regjip Mejdani e mori presidencën, e mori presidencën nga Sali Berisha. Do më thënë, e mori nga një neofashist, e mori nga një rike, ligjit thosh jamun, unë, lugji 14, e mori nga lugji 14, dhe e zbuti, do më thënë edhe, e beri ajtë të but presidencën sa të kryetari shtetit kështë e kjefë që të vinje, të të benje një, do Uh, një debat e një tjetër, të kërkoj një ndim kër vinde problemi që kështë e një konflikt e një gjesë, a i vish mbi palët me urësin e ti, me logikën e ti, me të qenurit intelektual i vërtet i mirëfil, me mendjen e ti që është mendje, do them, mendje e ndritur, në kuptim në vërtet fjallës, e shkenstar, do them, në këtë drejtim, dhe por kur e kurës, do them, nuk mund të të krasohet me, me këtë nivel. Po, bon, në fakt, aktualisht ka një nivel banaliteti që të pa të pa ka banalitet në këtë histori, për te i qëfar dole shkeli juridike që ato i vlerëson avokatët. Por, e mira është të mund të flasim më pak për banalitetin jetën tonë, sepse kjo është vërdet banaliteti i së keqes. Duke i kur nga kjo moment, qëfar do të ndodhë me gjukatën kushtetusat, jale gjukatë të jalem gjukatës kushtetusat të flasë, Unë do të adhja për qëfar në dohtë në tila raste dhe në momentin që presidenti shkarkohet, pasaj si, si, si vion që në dohtë, ka dhe qëka tjetër që në juridikisht? Nëse do të shpallit vendimi i gjukatës kushtetuse nesër dhe thuet kje uh, gjukata kushtetuse miraton vendimin e parlamentit të Republikës Shqipërit, të kuvendit të Shqipëris, atër e president ra, më thënë edhe nuk, nuk ka të drejt shkojme në presidencë bje, në më thënë kryetari shtetit, dhe me renjen e tia, futet me njerë në veprim, e, rolin dhe detyrën e kryetarit shtetit, e merë përkosish kryetaria e parlamentit. Ajo që vetë kryetari shtetit. Nga i moment, diri sa të zgjithet kryetari tjetër i shtetit. Do me në, në zgjithet presidenti ri i Republikës. Jam i bindur që dheri sa të fillojnë procedurat për presidentin e ri të Republikës, do kaloj ajo koha që eshtë brenda mandatit të Ilir Metës edhe këto pak muaj që kanë ngellur, dhe presidenti i ri që do të vi, do të ketë mandatin e plot 5 vjeqar, pastaj aji që do të zgjidhet. Por, ka që mbyllet puna e ti, se dikush Në ka mendimin që kuj me gjithë të shkeli që ka bërë, vetëm ka që të më thënë, kuj vetëm do higjet në kryetarë shteti, nuk do përgjigjet kuj penalisht për këto që ka bërë, se këtu ka edhe një mori vepra shpenale që mund të në këto shkeli që janë gjithë uratia e të tjera. Jo, nuk ka lidhje kjo, më thënë. A i po gjukohet si kryetar shteti, a i po gjukohet si presidenti republikës, dhe po shikohet që shkelit që ja i ka bërë, janë të nivellit të rend sa përbejnë shkarkim të presidentit apo jo. Dhe nëse konsiderohen që janë shkelje të renda, a i vetëm ka që shkarkohet nga detyra. Por në ka problemet të tjera, të janë problemet tjera individuale, pas e personale ti, bifjala, diku shtot, po gjithë po, të pasuri që ka vëna a i, edhe kysh do t'i mbaj këto a i, nuk ka lidhje me këtë këtët kërëtarit shtetit. A është një qeshtje, pas taj a uh, gjithë kush, dhe më thënë, na organit për kace, apo uh, edhe individ saktuar në rase shikojnë kë një pasuri, ose është uh, shber një pastrim parash, ose ka vrarë dike, këj president, ka urdruar për të vrarë dikush, e tjera më radhë, ato janë, do më thënë, janë kalzime që benë në mënyrë individuale dhe i drejtojnë organeve përkace dhe jetojnë, po u zbulua që ka bërë pastrim parave, po u zbulua që ka bërë korupcion, po u zbulua që këto pasuri që ka venë nuk ju fikon do e të tjera. Këto janë veprimet të tjera që nuk lidhen me këtë, por janë... Këtoj, por në momenti që ti s'ke as imunitetin, as hijen e presidentit, pa tjetër që njërzit janë më të... e kanë më të letë të flasin. Po do më zdo. dhe pas taj, letë, po, taj po, jam, i Po njerëzit nuk, nuk kanë lenë gje pa thenë, pa i përmendur tani që i është kryetar i shteti, dhe s'kanë lenë gje pa i thenë. S'kanë lenë gje pa i thenë. Unë nuk e di, s'ka njeri më të anatemuar, edhe më të, më të goditur në zhdolloj aspekti, se sa kjo dhe familja e tia. Nuk e di, ju e i shikoni vetë edhe në edhe faqet e ndryshme të, dhe, të këtyre, të, të internetit e më radhë jashtë zakonshme, komendet të tila unë jam i bindur që ka plot në ata njerës që jo vetëm i lezojnë, për dhe studiojnë dhe shikojnë se ato vullnetin e një populli ose uh, mbështetjen që ke në popullet të tjera edhe me këto shikojnë, që si nështë nuk janë vetëm sondajshet, për po sondajshet që dhe kjo që bëhet, edhe kure shikon aty, se qarë qar vlerësime që japin dhe bëjnë, aty kupton që janë njerës që Nuk, nuk jo nebës do të popli, ka një më dhe ka një urejtjet ma dhe shumë edhe një një goditje që s'ka një ri që nuk ja je. Vajhalli pasaj që të mos jetë që me në pozitën ku je, se qarë mund të dalim gjerat tjera Po, se shqiptarët e kanë qikë në rakë, kur e i fort, tuk të preken. E. Por e pas taj fillojnë të numërojnë gjitha. Po, te kemi ne, ne kemi këshu, po e shikoj mirë, themi ka ngordur, kali ka ngordur, shikoj mirë, themi në tundi njërë mirë, e tundi, po e pam qi, e, nuk me, atere, qar, qat, që nuk ngrijet me, atëre dim se qatë si të vërsulemi. Ku shë di qarë mund të mund të mund të gjohet, pas taj. Ndërko, një moment tjetër i rëndësishëm është në politikën shqiptare, afrimi i, i, Afrimi i dukshëm tashmë midis presidentit Meta dhe ish presidentit Berisha. Tashmë ata janë bashkë, janë në koalicion, janë në një mardhenje. Dikush e quanë dëshpëruse, dikush e quanë shpresë dhënse për, për e tyre dhe për një mundësi rikthimi, po bashk. Sëpse bashk ata ja kanë dalë dikur dhe bashk mund të ja dalim për sërejt. Nuk e di sa ko kemi, kemikus. por në mënyrë, në mënyrë telegrafike, do të them një do t'ju them një gjë. Ëh uh, ka qenë, domethënë viti 1991. 91. Në vitin 1991 donim të bënim një kuvent për bashkimin e shqiptarëve, një kuvent mbarkomtar. Edhe ëh uh, Iniciativën e mori partia Unitetit Komtar, që ishte themiluar dhe unë drejtu si saja, uh, në vitin 1991, edhe partia e unitetit komptar të Kosovës. U bëm të dyja bashkë, e thamë, do bëjmë një kuvend gjithë komptar, ku do mbledhim gjithë figurat më të shqyurat kombit shqiptar nga do që do jenë, edhe u futu më lidhja atere me Martin Camaj, me Arshi Pipën, me Jusuf Luza në Amerike, me gjithë qarë ishin figura me atë Liolinin, me, uh, me atë të arbrejshve, do më dhe në titalis, me profesorin e shqyuar, uh, edhe mere gjepkjosjen me, me gjitha akademik të tjerë të Kosovës, u futum në, në lidhje me ta dhe e kjojtë një ditë të shkëllqyër, dhe duhet a benim atë, plasë për në në e sulmoj në mënyrë nga më të ashprat Sali Berisha. Ne atëre me ndonim që Sali e sulmonte dhe nuk e donte këtë kuvent për bashkimin e shqiptarëve për të hartuar një platformë gjithë komtare, e sulmonte... Uh, sepse donde që të vindje në pushtet edhe kjo i ulte, do më dhe në situatën, ulte, ulte atë uh, nivelin e, e tensionit lartë edhe uh, atët zjarit edhe të benzinës që hidhë i hidhuj, ku do dhe digje i Shqipria, faktisht në nënëthe njëshin, dheri në nënëthe dyshin, thjesht dhe vetëm, më dhe që të vindë në pushtet Berisha, duke përfshirë këtu edhe atë të vrasin e 2 prillit, një që nënëthe një, e të tjera pra ishin disa situata që do një të mbani të tilë situata dhe nuk u pëllqenë dhe nuk u pëllqenë Berishës që të normalizohi kjo situatet dhe të bësh e qetë Shqipëria në atë kohë. Edhe ne lidhim gjithmonë me këte. Në fakt, kemi reflektuar pas ta i më vonë dhe kur pam, se që ndodhi në luftin që i bënd Serbia kundër Bosnjës dhe më vonë në Kosovë dhe këj i furnizonte me karburantë serbët edhe me armë serbët, atër e morën vesh një këj nuk e donë të atë kuvend më barë komtarë, sepse nuk e donë të gjallë bashkimin e shqiptarve në një shtetë vetëm, nuk e donë të të pamvarur Kosovën dhe kuptohet, më thënë i shërbente me fanatizm serbisë. Në për të uh, marrë ato idet përfundimtare për të berë këtë kuvend gjithkomtar, uh, na e shdashur që të shkojmë gjusëm ilegal në Kosovë. Kam qenë unë dhe uh, kuptojët kishim pasaport diplomatike atyre, jemi futur në në Kosovë, kam patë me vete dhe gazetarë, kam patë me vete një përkëthys, edhe vizën e muarëm për tranzit, do më thënë, për Kosovë, se ishe sunduar nga Serbët, e pushtuar, do më thënë, Prishtina e të tjera, me tanke, me gjitha, kur kemi vajtu në, në Prishtinë, e kemi parë realisht pushtuar Kosovën, edhe neve muarëm tranzit, do më thënë, në atë vizën, që do rrinim vetëm një ditë në Kosovë, dhe pas e do vinim në Rumani, për një kuvend, një kongres që bëhesh atjeti një partije Romania Mare, atje të Vadim Tudorit, që ishte president edhe, dhe pasta ju bedhe kandidat për president e Republikës të Rumanis a i. Edhe aty jemi takuar me Recep Kjosjen, në ndikrin faktikisht serbët gjithandej, kur donim që t'ikrin, pasaj në basi shkuam në e profesor Kjosjes, pa ty kam parë, dhe më thënë që pyesnim shqiptarët e Kosovës, të lasë gjithmonë për 1991 ishin, i pyesni aty në pane me makinë, makina jonë ishe me targa diplomatike të Shqipërisë, edhe pyesni më kjo ka shpinë profesor Kjosja, edhe në këthejnë një kurrizin, një këni sflisin Shqiptarët, këshin frikë të regoni shpinë e tia. Me sa duket edhe situata të rrethuar nga, në më thënë, në Serbë që i djoni një berin e tjera, këshin frikë. Ne i se në orientoj njeri edhe vemi atje në një shqitore, këshin frikë, edhe pyet aty atë shitsin pëta shqicin dhe aty ishe dhe një zonjë po blinde ajo atje. I thash ku e ka profesor Regjep Kjosja banesën e ti shtëpin, edhe nuk mu përgjigja i shqici, po mu përgjigja e zonja tha, a se ku atë regu tha, e në regu, e si për para jo, në qojt e këshpia e profesor Kjosje, aty ty vuftek, porta u këthu e nga ne hapi portën a jo dhe tha, unë jam e shokja e profesor e gjepit, <laughs> okay. Edhe në mori në futi atje në shpi. Kemi në njërë gjithë në atë, kemi bërë, në më thënë, muarëm shumë material nga profesori, si duhet ishte këj kuvend, qatë duhet pasqyronte, qatë duhet bënde, cila duhet ishin i detje, duhet ishin hedhur e tjera, si duhet ishtë bërë organizimi e të gjitha, i muarëm e vete këto materiale, edhe të nesëm e do ikinim për në Rumani. Sa unë isëm në ndikinim duke të gjitha ndëj, Serbët dhe, dhe kur vemin Lepasovic, atje në Lepa ndaloj, në bërë kontrol në shpi, më gjetë në një intervist mua që ki nga kishtë dhenë profesor Regepi për gazetën kombi që drejtoni materet e isha unë drejtu si saja, dhe më të, dhe që e nëzirja të, botime dhe në arrestuan, në thanë që shkelje integritetit të Jugoslavis, atere që është akome Jugoslavi, në fundën burg në Mitrovicë, burg e Mitrovicës. U bë shumë skandal, më nëzuar në burgu mua, sepse isha diplomat, kësha pasaport diplomatike, sepse bëri problem, do më thënë, presidenti joni atëkoj, Sheramiz Alia, uh, morën ambasadorin tonë Beograd, urgjend ambasadori e beri, do më thënë, me notë proteste e tjera, që si keni futur uh, diplomatin, mund të uh, konsideroni, do më thënë, non Grata, po jo që ta uh, ta fustinë në Burg. E nejse, e, uh, Pas taj më futën në burg shoferin, që kisha unë gazetarin dhe përkëthysin, i futën në burg, dhe unë isha i detyruar si avokat që isha, Toria. që të rrinja me ta, unë rrinja në koridori e burgut, aty të stolla, të ata brenda në qeli të tre këta. Edhe na u be gjyqi, u be gjyqi natën, në më thëmë filloj gjyqi kundur këtyre të treve, persona që ishin me mua, Uh, filloj gjyki në orën një më dhjetë natës, edhe afer dy, më thën, të më thënë të mëngjesit, vendosën që ti dënonin me nga 20 ditë burg, të tre, të më thënë këta që kë kisha unë atje, 20 uh, ditë burg. Me debatet që bëm, ishe një Nadia Nadia që isha ajo një serbe, ajo qalon dhe gjyqtarja, edhe në debatet e ashpra që bëra me te, se unë flisja e zberë pasaj se duke qenë, që isha diplomat, nuk më benin do të gjë edhe me herdi goja mirë mua, Edhe i them asaj Nadjas, po edhe ne i thashtë që kemi qenë shtetë diktature atje në Shqipëri, e kemi zvëndësimin e burgut me gjopë. Këshu që pse ti mbash 20 dit në burg këta të tret në 20 dit, po në jep me gjopë të paguajmë gjopë në tjikim në shpin tonë. Jo, ne kem dhe, kemi tha o jo, Serbia këtë uh, ligje dhe neve tha, edhe në dha një shuma, jo në esa bende shuma. Uh, I thashun po i kemi, po i kemi marka. Ne faktikë i këshim vetëm 500 marka edhe nuk e dinim se gjoba vu me dinar. Dhe uh, ajo e dha shumën e dinarve, unë me ndonja që me këto 500 marka për ajo dënimi e gjithat të tjerat. Edhe i thashu e kemi marka. Tha jo, marka nuk i paranojmë, tha nuk i pagoni dot, të, po duhet i thujen i diku, po da një skata ku duhet i se ska të qenjë, da një nërën 12 gjusë njëtë natës. Aty ty tani, ata që nga shokëroni neve, që një milicë serba, a 2 metro i gjatë, a edhe i foli sërbisha sa i edhe kur nuk morën veshën se qa tha, po pasaj pjotë matë sekretarin që ishte shqiptare jo e gjukatës, e tha jo thot tha që do të qoj kytë të kënjë vend të atë një shqitore këtu, atë që ti thujen i lekët, ta. Edhe të vini të silë një dinarë. Në regu, sa hipa të makina unë, aty, të kytë, do më thënë, serbi, në makinë në milicisë, A i me njërë sa e nisi, po pa debatet e ashpra që bëm, aty bëm debatet shumë të ashpra me, me gjukaci, në di unë, si avokate, të regova në bedin e ma. Se unë Benin po presë të më dalë, ku do dalë është e berisha në veta. Pikrish, meta. <laughs> edhe nejse, a i, kjoj tani, kjoj ish gjem, më tha mua, vla, më tha mua, më këtë e milici ser, më tha vla, tha, unë kjoj em gjem, tha, unë jam shqiptar, tha, jam rasan gjaku, tha, po me e flisë shqipen, edhe tha, a do të qoj un, tha, na qoj tek një, atje, për ta mbyllur vajtën ato 500 marka që kishim neve gjoba ishte 3000 marka a i shqitore, sa mori vesh qar ishim, në për të parë futë që i edhe dashuria e madhe e tyre, do më them, për Shqiprinë, për, për Shqiptarët e të tjera, a i shkredi në dinarët për gjithë gjobër, e së mi mori as 500 marka, a i shqitore, sa tje. Nejse, ka një historit bukur përstaj me gjemër, që do të kemi rast në njerë tjetër të atregojmë, që gjema arriti pasaj ku nëzuar, në nëzuarë, ku fikë të i ne i vinde gjumë shoferi tim, edhe gjema më shokëron dhe mua me automatik në mbrapa, do më thënë si uh, për të mëndzirë në morinë e për të najpru në Shqipëri, Gjema e pa që i vinde gjumë shoferit, uh, mori automatikun ma dha mua, edhe i tha shoferit fli gjumë, tha, të kse dilja E, ku ishja unë edhe gjemë angjistë si si e makinë këna prurin morinë. Gjithë historira, po nuk kemi me pasu mundë si ti tregojmë historira tonë, e nuk e bukur politika. detaje. Edhe kjo beri shumë bujtë madhe, atjerë dhe kër u këthujem në Shqipëri, që e në Shqipëri, në natë kohë kishim do benim ku e forumit rinor të partisë unitetit komtar. Dhe ftuam që të na vinin aty në këtë forum edhe dy të rinjë që sa këshin ardhur në, në partinë socialiste. Dhe këta ishë një lirë meta edhe pandeli majko. Dhe erdhe në atë kuvent, kemi ndenjur shumë, kemi folur shumë, djonë, me ta në atë ko, edhe atyre dhe mënyre e drejtimit kongresit e tjera u pëlqeu, ishin shumë të rinjë në, në mosh, por këta s'kishin lidhje faktisht me partinë socialiste, edhe si me katapult, edhe aty filluam të disuarim, për ku ishit juve, do më dhenë, na herdhët juve, Djok. Edhe qarkullon dhe atyre ideja që djo, këta i ka prur, i ka prur Berisha. Berisha? N po, Pse? Në, Në, në pësë? Në pësë, të dy. Edhe Majkon edhe, Maikon, edhe, Maikon, edhe, edhe, Ilir Metën. Do më thënë, i pruri Berisha. Pse i pruri Berisha? Në atë qarkullon dhe ideja se e them? Jo se e them. Jo. Faktikisht atë prej andej herdën, realisht herdën prej andej. Nga pësë ja? Nga pëdëja. Nga pëdëja. Po, nga pëdëja herdën të dy, uh -huh. aty, në pësë. Atere kishtë dalë ajo marveshja e sen e ju e keni parasysh pa. si u bë, Do më thënë që do të kënë rotacion pushteti, herë nanu a Her berisha. Tjetër pun që berisha ju e mërësua edhe mori e futin burk përse i nanu, se gjithë mona i ka dalë. Jashtë shtë reshti, do më thënë, su ka qëndruar marveshjeve. Ndo por aji faktikisht i lirë metën e ka prur në vitin 1992, në fillim të 92-shit, bashkë me pandili majkon, i ka si garanci si garanci brenda pëdës, që ti ishte në nënkryetar i partisë socialiste i lirë meta. Si garanci e ti, që kur dhine problemi, do bësh rotacioni dhe du ishtë bërë. Meta dhe majkon. Meta dhe majkon. Tani majkua ka patur devijime të veta. Edhe majkua vonë Ka, ka ndryshuar që i ka këthyrë kratë, në më thënë saliut, por i ka këthyrë kratë, jo me, me forës një duesh. Gjithë morë, të hikë mos e lësho, se s'marohet një mbledhje që bëm atere, sa kështë e rena pushteti uh, saliun në nëthe shtatër me ato që i ndodhë dhe po diskutoni për reformën në drejtësi, edhe këtë reformën zgjedhore, për kodin zjedhore, e drejton të uh, atë të të rrëzë uh, indjeri Sabri God e kishte organizuar tryezën me gjitha partit politike, dhe tha diçka maj ku aty, se ishe kërëminisër, dhe sekretari përgjithshme i partijës socialiste, tha diçka që i, do më thënë, e fyëu saliu. I e shkëthyër saliu majkos, dhe, do më thënë, të tërë ne u shokuam, me një fjallor, do më thënë, jashtë zakonisht ashpër, dhe kras tjera, i tregonde gjishtë, i thoshte po e thashun, atë e që di për tyj, Ti nuk rritë të asin sekund këtu. Dëgjona apo jo për nëjtë rritë këtë fjallë, për me një ton të jashtë zakonë Unë isha ullur me kretarin e partisë agrare. Edhe i themë të kretarin e partisë agrare. Ori dhe unë, që të jemi koalicione me këta të pëses? Po kjo shikohen si i thot e i akret, i thot po të të regome, po që ka, e i për këte, edhe kjo si je për gjigje. Pse si këthej e kjo në si të dhjot, që të diti për mua, pa thot, që ke për mua? O provokus, Bejsha është provokus. Po mund të ishë provokus, po ama dhe kjo do t'i këthej e i për gjigje, po kjo së vare, kjo në, në një në një si, si pull, e ngordur. Dion, edhe pas ato thashe theme, do them, ato beshë realitet, kur shikorim gjera konkrete. Po gjithës si, karakteri Majkos doli, do më thënë, doli, kurse i meta nuk e ka për të berishën. I dha urdhër në vitin 2005 që të kryon të lësijin, dhe e kryoj lësijin. Ani, ka një që nuk shkam? Hm. Që mund do doja ta... Dhe këtë tani, këtë që kë thash, do mm -hmm. më thënë, pasaj që ta thoni ju e gjaj, nuk shkon. Dhe këtë, do më thënë, këtë gje, unë pasaj e kam vuajtur vetë mi kur tim, të cilën nuk, nuk më mërë më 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 të mendje që do ndoste ajo gje, por e kam marrë vesh kur vajtën burgu në benqës. Do të okay. thimë pas Jo, tër. ma të ju të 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 për të nuk të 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 opinionin të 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 një situatë, do më thënë, të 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 edhe si kishte, do më thënë, si kishte ardhur në, në pëse, pra në formën e thashe themit, uh, në vitin 1995, unë jam arrestuar. Do më thënë, uh, si shumë thash, u bë një mbledhje madhe aty për kodin zgjedhor dhe unë në atë mbledhje që u bë të kryetarëve të partive kam thënë që me këtë kod zgjedhor që ka përgatitur Berisha për zgjedhjen e 96-së ai ai i fiton domethënë në, në tavolin nuk ka nevojë të dalim zgjedhje neve se na i merr në tavolin por aman të gjitha llojit e sondazheve nxirrnin një fitore të shumë të madhe të Parti Socialiste, 96, për zjedhët e majit. Në dhenë, absolut e nëzirin. Gjitha lojt e sondajëve gjishin i qinë bërë, dhe gjitha dinin që do vindë të Partia Socialiste në, në pushtet. Edhe në atë ko, uh, unë, mbas i mbaroja jo mbledhje, do më dhe dy të redit, pas asaj mbledhje, që unë thash këtë gjë, doli se i shkrytar partije Tritan Shehu, atire Tritan Shehu, u uh, ngrit aty në atë mbledhje dhe bërë një kritik shumë të ashpër ndaj me, tha që kjo është ze ku ku vajke, tha, që do të prishë zgjedhjet e majt, që do të jendë lira e demokratike tjera, edhe kështu do li dhe shkrimi, do më thënë në atë ko, që i da jetë beqiri ose zeri ku ku vajke, skundur kodit zgjedhore tjera. Edhe pas 2-3 ditve, mua më marë më merë në telefon i lirë meta. Edhe më thotë, do vishte Karl Zbergu, të pimi kafe. Të këtu është kalë zbergu sot, ka qenë një lokal, po jo, jo si që është sot. Pa. Edhe vajta unë atje, a i ishte bashkë me Kastrioti Silamin. Në atë kone ishim, në më thënë, ishim alatë shumë të ngushtë me partinë socialiste. Këto dy e ishim, partia e unitetit komtar, partia socialiste, ishte partia agrare, partia e godos, edhe e, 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 së këndër gjinushit, ka që ishim, po gjinushit atyre bëndë koalicion me partinë demokratikët Berishës, edhe të vetëm të aljatë që nga kishin të natyrë shumë ne, partijet socialisi ishme vetëm ne. A më shumë që edhe pushtetin vendorë të 1992 që e fituar bashkë dhe neve dualim atëre forca e tretë politike, partia unitetit komtarë, në zjetë e 92 që të pushtetit vendorë, muarëm kërëtar komunë ashtë e tjera. Edhe më thirë, më thashtë qa do kënë këta? Edhe më thanë, jo më thanë mua, tha, eshe sigur të tha që ne vim në pushtet në majë edhe po mardhenit i kishim shumë të mira, sidomos me kasirot islamin, në një vetëm se kisha na ime, por, por thënë, të shkëllqyra me ta. Edhe më thanë mua, ti e ditha që koalicionin da bëjmë bashkë neve, edhe uh, thanë, po të themi dhe një sekret, më thanë që në koalicion, ju do meri Ministri e Brëndshme, si partijë, edhe ti do jeshë Ministri e Brëndshme. Pra, i lirë me ta me kasirot islamin, Edhe dhe më mirë, po do kemi problem të ma tha, se ne do të fitoj më zgjedhje në 96-ën, por dhe në 97-ën, shtatën, presidenti Rubrikës e Shali Berisha prapë. Dhe a i tha, nuk e, nuk do të pranoj do të këtë humbje, kështu që neve tha, do më thënë, a i ka të drejtën, se atyre me kushtetutën e 98-ës, të tës, presidenti i shumë kompetenca. Ndër kompetenza të shumë, da që kishë ishë ish edhe shpëndarje parlamentit presidenti kishtë drejt të shpërndat e parlamentin. A i dhe do, do, do shpërndaj parlamentin, dhe pa, pa berë në gjash muaj në kjeverisje, dhe a i do, do shpalli zgjedit tjera, dhe të reja, tha. E, dhe. Edhe, më tha mua, ti du eshtë minisi brëndë, që më tha, për që du bejmë, dhe, si mund të ka bërëzhet kjo situatë? Unë të një me atë naivitetin tim, të më dhe naiv në kuptim në vërtetë fjallin se flasim gjithë për vitin 1995, i thash, gjoj, i unë, e para njerë, i thash kë, a i nuk do një jetë të bëjnë një gjithë të tjilë, se do, do tjetë i izoluar, i thashun, presidenti. Në që aspekt? Në aspekt i thashun gje, sa ta marë unë dhe tyrën, si ministri brendshëm, punë në parë që do bëjnë, thashun, do t'i hejkë tërë badigardët dhe qa ka i të shërbimit dhe gjithë, do t'i hejkë, thashun. E do vendosë në ta njerëzit më besnik, që ka gardë e rubrikës, edhe, dhe, po bëni planet dhe aty. <laughs> edhe i thashun, do t'i hejkim ato. Tha mua, po ata mund t'ja heqësh, apo nuk i heq dot drejtin e dekretit të tjerë, dhe ja do shpalli dekretin, tha do thot, shpërndahet parlamenti. I thashun, edhe këta nuk e bën dot ai, thash. Sepse sa të vim, i thashë do formsojm qeverinë e do, do fillojm veprimtarinë e tjera, punën e parë i thash që do bëjmë është që do marrim 3000 psikiatri i thash unë do t'i ndërtoj një raport mjeko-ligjor që presidenti është i pa e do ta kemi këtë në sirtarit thash në momentin që ai do dalë thash do të shpallit do thotë dekretin do dalin në darkën televizion, do të që shpërndarje parlamentit, i thash në atë moment do të nëzirim raportin mjekësor, i thash i kuj është i papërgjeshëm dhe unë do të arrestoj, i thash unë president e Republikës. Do arrestoj, i thash unë për këtë shkelje nga më flagrante që ka bërë të kushetutës Republikës. Po më flisja me seriozitet do më dhejnë që kuj s'ka nuk mundet kuj që të nëjë shpërndaj parlamentin, u thosha unë këtyre. Jo? Edhe, do më dhejnë, po unë serios, do në, në bisetat që bënja, në regullë, nuk kaloj asë një javë dhe pas një javë mua më arrestoj sa liu. Edhe u arrestova bashkë me grupin e famshëm, në më thënë të këtyre uh, të udheqës lartë komuniste, u bërë dhe unë, në më thënë udheqës i lartë uh, komuniste. Se me ndonë u arrestove pas taj bisedo? Po pas një javë nuk kaloj, asë 5 as ditë. Jo? Jam i bindur mi përqin dhe pastaj, do më thënë, unë këti histori që u atërgova juve, pa. kur isha të kë burgu 313, dhe na 313-a, më bëjë gjyki, më dhanë dënimin si uh, komunist, u dheqës komunist i lartë, pa qenë uh, pa antar partije, edhe më quanë pastaj në burgun e bënqës. Në burgun e bënqës, ishte fatos nanua, anua, të ke lija 5, unë isha të ke lija 3. Edhe natën e pardë më gjerë, do më thënë natë tirana, ati, kam bërë një biset gjatë me Fatos Nanon, edhe a shpjegoj një situatën time, kras tjerave i tregova edhe këtë. Por edhe shumë për para njave këshu këshu, kam folur i thashur me kastrot islamin e me ilir meten, i lirë metrën, i thashur më bërë këtë mua betë provokativi, i thashur më barë, nuk e di nuk e mora vesh, thashur po, nuk e di pas njave, thashur në ndodhi kjo me, me berishën. Më ka shpjeguar me holësi Fatos Nanua, që Ilir Metë ato atë më thënë, saliuna i ka prurë aty, E pranuar Mranua? De... Po, e ka pranuar Mranua dhe këta Thënë, uh, nuk e them kotë, se në po doj, nuk e është gjallë dhe mund të më kundështoj, po të dojë, nuk e kundështoj në dojë, sepse a them edhe kur e shberë, kur se shberë, po kam dhe shënimet uh, e holësishme, do më thënë, nga ajo natë e bisetës që kam berë me Fatos Naron, ma dje, filova që ti hidhja edhe në formën e kujtimeve dhe në basit i hodha një atë numëra gazete në atë ko, në numërin e 4, më ndaloj, pasa i fatosi, më tha, të tëra i tërgosht, i tha, në regu, ta nuk të plasë edhe nuk tërgova me. Edhe pranoj, tha, djo, tha, eshtë, dore ati 100%. Usë ka ndëgjurë, fakta thonin dhe njeri u këta, bisedën me nanon, ju tregoj që meta... Ishte i dërguar i Berishës në pësa? Po se kam thërnë, po këte për i thashtë dhe ma kërkoj, që ta thoshë ja uh, dritani, po i thashtë jo <laughs> do të thëmë në emisionin e rudinës, nuk të thëmë tyja. Se rëfimet <laughs> janë këtu, rëfimet janë gjitha këtu. dhe tani, që do një të thoshja me këte? Ka qenë dora e, e sali Berishës që në fillim, e pruri, këto e ka komanduar. Po qëfar të atë tjetër, Patrës Nano, sepse ka, e prende mund ka diçka që së shkonë, se Nano në Burg ishte inatosur me, me pësën që kishte jashtë, kishtin problemet e tyre, mund ta po, këtë thonë dhe në inate e siber, jo, apo jo, a kishte jo? Jo, a jo, i jo. kishte bindje të, e kishte bindje, jo bindje, po e i dinde, a i dinde jashtë zakon hmm. i shmirë punët. I lirë metra e dinde që e kishte, dhe më thënë, e kishte kundësharë, i lirë metra e kishte saliun brënda partijës socialiste. Zdo lojgje që ndodhte, dhe unë pas kam, kam mjaft prova e faktet të tjera, si ilir meta e, e mirë, e që si i lirë me të bëndë punë e saliut. Mirë, këtë mbërë të bëndë punë e saliut, aje e bëri kërë minister. Po, problemi eshtë, pranda i them, që punët e Shqipërisë këshu ka të ndisën që kuru ndërtua pluralizmi politikë, kështu u ndërtua, në këtë mënyrë ndërtua, u bë një marveshje, që këta do të ndronin me njeri tjetrin, edhe këta kërë s'kishin, nuk ishin besim, edhe kishë njerëz të vetë, edhe partia socialiste ka patur brenda njerëz të vetë tek partia demokratike. Kë ka pasur? Po këtë... Po pëse, rasi ishin ato që doli alianca demokratike atere, apo ceka tek Ramiz Ramizalia me të gjiberi e tjera me radhë. Kanë shkëmbyr gjera, nuk kanë qenë, dhe më dhe nuk ka qenë këtu të pozicionuar që kë këta janë të djathët e këta janë të majtët. Ramiz Ramizalia e ndërtoj pluralizmi në një mënyrë të tilë, që këta jepnin edhe mernin të dyja grupe dhe për inërësi edhe sot vazhdojnë një apin e marin me njëri tjetrin. Por, e kisha fjallat... Qëto, nuk e ka ndërtuar keshë, mire ka ndërtuar. Problemi që këta nuk jepnin e mernin i dhe rrugës, po jepnin e mernin vetëm... Djalëzira. Edhe si të luftonin njëri tjetrin, edhe si të nëzirin sët njëri tjetrit. Bje fjallat, kur kam shkuar në vidin 1997, kam shkuar në Austri, dhe atje ishte Peter Shider, ka qenë kryetari grupit parlamentar të socializve në parlamentin e Europian. Edhe kam bërë një bisedë i ashtë zakonisht i gjatë me te. A i, do më thënë, më thosht mua gjera nga to që që mund, do më thënë, edhe unë nuk i dinja mirë që isha këtu brenda në Shqipëri. Edhe pas ta i në fund se ishte biseda ishte e til, që në këshin futur mikë, do më thënë, të ka i, ma dje kam i fotot bukur me te, që kam dalë me te, edhe kërë ja të regova në mikë dokle, atë foto që herë dha, do më dhe që ande e ja të regova, përsa për unë ka që ko kam sa parlamentin Europian me të aty ty dha, e së mund të do të bejnë një foto me të, kjo që ke përti këtë foto, <laughs> <laughs> në mikë dokle, sh, do më dhe mund të bojnë mm -hmm. këtë fakt. Dhe Peter Shider, më ka thënë, do më dhe kërë erdi problemi, thash, po ku, ku e dini këtë gje ju, ose këtë gje, kjo nuk e shkëshu, dhjo dhe më ka thënë i lirë, me mua, Djalimi tha punon me forumin Rinor tha këtu në Austri dhe djalimi ka shoqëri të ngushtë me Ilir Metën të gjitha të zezat që i konsideroi fatos nanos, të gjitha ato zeza i lindën te Peter Schider i lindën në Ilir Meta dhe këthe jam dëshmitar okular që i kam do të thënë i kam e kam dëgjuar vetë se kam qenë vetë me të aty në Tyrez domethënë këtë punë kam bërë, punën e djallëzis, punën e asaj... Të lësëja u kryua me nëzitjen me e Berisha? Po nuk vinde kur Berisha në pushtet, me nuk vinde kur, se ja urdroni juve. Një populli tërë ngrihet me arën dhe erëzon me arën, erëzuan. Në 97. të shtatën. Dhe tani në 97, të kur vret 9000 veta, edhe kur e ka të ndisë të vend, më keqë s'ka ku të vej me. Mund të vishë në pushtet me si që erdhja i në 2005-ën, po pse erdhja i në 2005-ën? Herdhin se dha urdrin e prer i lirë metës. I dha, jenën kërëtari i asaj partije, investoja jo parti për ty, dhe në kërëj minister e tjera, për tyja, je një personalitet dhe bërën asaja, je biduar të asaj partije, kryoj një lëvizje tjetër, dhe aji kryoj levizje në socialiste për integrim, Po mos kështë ti shkryuar levizja socialiste për integrim vidin 2005, vindet do të pushtet sa liberisha? Kurën e kurës, nuk vindet do votat që mori Ilir Meta me lësein duke marrë disa personalitete të asaj partije dhe të cilit më dhomë ja, i kanë rrenë kokës me grushtë dhe i kanë thirur me andjes kam parasysh të njerin Sabit Broka, kam parasysh Fatos Klosin, kam parasysh Plum Gjufin, e tjera me radhë e kuptuan ku ishte Hilja, po ishin me vones, ja dhanë duartë përsta e ta lese is, po gjithë të personalitet dhe gjivajtë në atje, muarën aqë shumë vota dhe e muarën ato vota ja dhanë faktisht ja hoqën Parti Socialiste dhe ja dhanë Saliberishës. Dhe i herdi 2005 në pushtet, që të minës si që ka mundësi kje herdi. Herdi në i lirë meta, pse, se aje do për ditë zezë. Shikoni, do më thënë qarë bëhet, e nisi sa liberisha, do më thënë, e mori tesën e partijës punës dhe atje, do më thënë, e pati folen e parë, ju qep, ja mori a zem hajdarit partin demokratike dhe ndenjë sa mundi, njën? e mori lirë metën atje kur banin e vetë të partia socialiste dhe mbajti gjatë gjithë kohës dhe përdori sa e dhe tani që ngordhi që e të boj edhe konsideroj non grata Amerika dhe vetë partia e tia, a i tani vete të streza e fundit që eshte i lirmetës dhe vete povdes të këpartia e i lirmetës që ja ka hapur, hapur rrugën. Dhe këj fronë... Po shkonte partia vetë me pak fjalë, thonjo. Jo. Po Po këte ka të vetën, realisht e ka të vetën, sepse, sepse, reale, sepse, sepse të besuarin e vetën dhe që i ka qëndruar besnik nga 92 nëthë edhe deri mësot, sa li berishës e shpikrish i lirë meta, as kusht tjetër. Pra nuk është basha personajë që bërë i berisha, a është meta, thoni jo. Po që a i basha ishte kalimtar, basha ishte, ishte më shumë familjarë, kurse metra i nuk e ka familjarë, metrën i e ka të shpirtit vetë, metrën i e ka që e taleri pasardhës real dhe këtu tani ku e ka futur, ku e futi edhe uh, atë pjesë të partijës demokratike, pra foltore në vetë, a i foltore në vetë e mori dhe e futi faktikisht e futi të shtëpia e, e Monikës, se këta e thonë shtëpia e lirisë, përse shtëpia e Liris, ajo, punë se Liria, në shtëpia e vetë e ka bërë, hanë pa porta, dhe e ka futur të kështëpia, do më dhe ne i lirë metës, aty e me pruri, foltore në vetë, me qëllimin e vetëm, kë këtë grupim, ta ketë nesër një forës, do më dhe në i mendon, kë i lirë meta, do më dhe në, me, me atë uh, eksperiencën e vetë, me, me faktin që ka dhenë prova, si që kje kryimi lësëjisë, edhe ditë prishipun, por nga në tjetër di edhe që me pak, do më thënë, me pak elektorat sa ka, atë 10% sa ka, po ditë marë 20% të pushtetit. Pra e ka këtë ambicje dhe ditë a përdori shë pëken mirë për interesat e veta, e shi bindur mi që Berisha të ja dorzoj i lirë sepse i lirë e mbron shumë herë më mirë edhe aty e ka folen më të ngrotë, se sa do të kishtë të këllulizim basha, se e pam këllulizim basha, e, e la në baltë kur erdi momenti dhe nuk i doli i për zotë. Mund të ma të regosh fotografinë edhe njerë kur Berisha dhe Meta janë bashk, duhet të rikëthejnë fotografisë që më të regoj regjia para pak, kur Berisha dhe Meta janë të dy, për të kuptuar që këta dy njerës që janë bashk, si do e kënë Si pas jush. Si pas jush. Qëfar fati i pretë kësa e radhe në këtë betej të përbashkë? Po problemi ish, fundi, e shkët tani ka zënë keqë edhe duke të fundi, është fundi i tyre realisht. Edhe kjo e, shtëpia e liris faktikisht e shtëpia e non gratës. Qëka do të thotë, pas berishës, non grata, pritet, do më dhe nëse i lirë meta, jam i bindur mi për qindë, për këtë, dhe këtë nuk e kam se uh, mere me konspiracione ose me, me kështu, do dhe, kam informacione konspirative, por uh, e kam një shmërin për të thënë që sa të shkarkojt nga presidenti Republikës nuk do gjasi më shumë se një javë dhe do shpallet non grata. Do shpallet shpejt doj, non grata. Po, po, shumë shpejt non grata bashkë me Saliun. Por jo vetëm kajtë, por nëse Saliu, do më thenë, krimet e veta nuk i ka bërë drejt për drejt vetë, por ka përzirë familjarët e ti e tjera dhe fillimisht do kënë punë familjarët e ti me drejtsin në këtë vend, i linë do të ketë punë me drejtsin drejt për drejt, a i vetë dhe përshorti e ti, do kënë drejt për drejt ata punë, sidomos me spakun, do kënë jeshë zakonisht probleme të rënda. Kështu që ajo foltore, faktikisht do të ngellit realisht, realisht si një stre e maskarejnve, të cilët fundin e tyre e kanë në bangon e të akuzuarve, edhe fundin e tyre dhe vetë vërtet tragikë. Do me thënë, e qithë, ju keni një vile o që nga momenti i burgu të bënqës, kur Fatos Nana ju pohonë, basta dhe një natë e sipër, le ta themi. Jo, i natë nuk ishte i natë, jo, Fatos Nana ishe ishte, me, një ekuilibër të jashtë zakonshëm. Nuk ishte, nuk mbande i natë. Do me thënë, qa i natë i? I natë, do me thënë, kja i beri, do me thënë, doli si dhadur hekin nga gjitha antar i thjesht i partisë. Konkuroi si antar i thjesht i partisë dhe i mori partin kryeministrit të vendit që ishte Pandeli Majku. Ja mori. E kur erdhi problemi, nuk u bë vet kryeminist, por çoi i lirë me të kryeminist. Ishte njëri i kompromiseve, ishte njëri, ishte ndryshe Fatos Nano, Fatos Nano. Fatos Nano si politikan është i paarritshëm, si ekonomist i këtij vendi është i paarritshëm. Fatos Nano kishte keqen e madhe që nuk ulësh të punonte ishte njëri që më shumë, do më dhe në kishte uh, prioritetit të ishin qefet, e ishin këto ahengjet e tjera më radhë, edhe si qëtoshin shqiptarët atyre ata që uh, e njinin jeshtë zakun ishtë mirë atë ta linde gjenazën pavarosu. Po aman të tjera të kishte ishte tepër pozitiv dhe nuk ndër politikanat e rralt. Po, pra po, është një, një informacion jo në inate siper, po informacion i fatos nanos po, për metën dhe në gjithë vjen regjike që nga, kri, që nga dalja e Narus nga Burgu, pasaj fitorja pas e pësës, pasaj shpate kërën minister, pasaj largimi, pasaj krimi lësis, deri këtejt, të gjitha të qojnë në përfundimin, apo dhe dalja e videos dhe mbrojtja e fort që bëri Berisha për metën, të gjitha të qojnë në këtë, pavarësisht akuzave, pavarësisht e meta e arestoj Berisha, është i vetëmi që... Po pikrisht, pikrisht, ajo ishte, ajo ishte prova më rëndësishme, ma dje, që këta ishin bashkë. Po arestimi pikrisht, Arestimi ishte thjesht dhe vetëm një kamuflim, si kurse ishte dhe arestimi i metës nga berisha, ishte reciproke. Për qërë u arestua Ilir Meta, kjo i hojtë kjoj, imuniteti, në vitin 1992, atërre për policanin e tjera. Për qërë ishte? Thjesht dhe vetëm që ta bënde ta faktorizonte, ta bënde një figur të për të besushme të kësotjelistët dhe arriti. Si kurse Ilir Meta, qëfar beri me atë e kje? e bëri të besueshme Partin Socialiste që kë ky njeriu ishte larg Salibërishës. Ky njeriu domethënë mos dyshoni siç dyshonte, se dyshonte hapur fare Nano për të, edhe ai edhe shkruajti kur tha domethënë edhe Njetra, për tashu quajtur në knet, që pse është Partia Socialiste një knet dhe dritërua Gogli i cili Eshtë, ishte figure jeshtë zakorshme, kur në marrenje me lusinë, kishtë ndoj një, kishtë ndoj një këshu afekcion, mm -hmm. uh, edhe në fakt, uh, nuk nuk shqitet kalli me një të qorolepsur, a ishte ishte burri jeshtë zakonshme, me burri math, e që vajti buf knete, dhe më thënë, fatos nano në atë ko, por kishte një loj, këshu me, me këta të lisis, kishte një loj uh, debulese. Pra, Ilir Meta është djali i politikë i Berishës. Po, po. Ju këtë jeni, duke thënë. Po, djali i të janë nga më besnikët edhe që e ka shpreur vazhdimisht, pastaja që ka dalë hapur fare dhe që i Shqiptar dhe Shikonin edhe u vinde kjumë shinenës dhe më dhenë majtë hundës, kur uh, si kryetari i kuvendit dhe më dhenë berisha u bë be e gjeli shqiptarve, sepse i lirëmeta dhe që, a, do fjallën doktorit, sajrëti do kefi doktorit, kanë debulles për doktorit, do li hapur fare të më në debulles në tia, se në njërë këshu e kanë këta që të dashurojën këshu shumë, ka momente që mundohen të më shtërgojën, e mbajnë, e mbajnë, e mbajnë, po pasë e kërë e shikojë, që po përplasë shpirti, shpërthejnë dhe dhe thonë, pas Por ka ardhë një kohë tjetër, me sa duke. Tani nuk është koha kur arestime të faktorizojnë e politik, tani arestime të që faktorizojnë e politik. E, është kohë tjetër, është koha e spakut, është koha e reformës drejtsi, është koha e Amerikanëve mbasdere, Amerikanëve në gjyqë. Tani atë arinë, ruajnë... E shkoha, po s'kanë me, tani për shemë të man. ruen, ruen nga, nga burgu, se më parë një më dy dhe thoshi që po më burg, sepse do të hakmeret, hakmarje politike, e bënë, se jam kundështar i ti, e të tjera por tani e ndjejnë edhe vetë që ajo ko ka ikur, ajo ko, do më thënë, eshe, shkelur përfundimisht me kem, sepse e pam që vetëm kek uh, soli në këtë vend, soli pandëshkushmëri të politikës dhe të politikanve, pandëshkushmëri të tjilë sa uh, burjët e Shqipëris mbushur janë me fakir fukarejnë, por nuk gjenje do të, më thënë, një një minister, ish minister, debuteta, presidenta, ish president, e të tjera në, në burg, me gjithë krimet që kanë bërë faktikisht këta, edhe kjo klasë që tashme, do më thënë, po, po përmbyset, po po e përmbys tjetër kushtet, që ishë për neve prap një kurriz do t'i kishim këta, po realisht temi roftë Amerikan, sidomos me goditjen vdekeprur, se që i dha sa liberishës me non gratën, Tani e grezave është nga smor aqë keqë, sa to kanë dale, nuk, nuk do të mblidhen, do të menë folje e tyre, nuk kanë menë. Folje janë tani të shpërndara që dhe zdim ku të fusin kokën. Pra ndaj dhe po mundohen që të fusin kokën të kë shtpia e non gratës, të më thënë se s'ka shtpi tjetër për ta. Shqo që e shikoni të, të qartë bjullje e historis apo vazhdimin e historisë? Jo, e shikoj të qartë, te për të qartë, dhe jam i bindur që shqiptarët tani këte jetutje, nuk do shikojnë me të pandëshkushëm, këte jetutje nuk do shikojnë me që të sundoj poshtërsia, të sundoj rruga, të, të sundoj në uh, marveshjet, marveshjet kundër Shqipërisë dhe Shqiptarëve, kundër institucioneve të këti vendi, kundër kushtetutës të këti vendi, marveshjet që lindin nga jo që uh, lere ligjin më njanë, lere kushtetutën më njanë, unë me një protest, me një shishe benzin, me molotove, me gjitha tjerat, ti marrë në tavolin gjitha to që dua unë, deli dhe pushtetin, edhe pushtetin do ma japësh në tavolin. Ka ikur kjo ka. Ashtu qoftë, avokat. Me Majkon, i rikëthe me njerë, sepse në gjatë tek meta, edhe pëse Majkon nuk është më faktori rëndësishëm në, në politik për momentin, por gjithësësi është një politikani i, i, i pëllqyër, populi, populist, le të themi. Majko, U shkëput pas nga Berisha? Po, Majkoa u, u shkëput. Si pas ju është gjithmonë, sepse unë fakt se ka menduar në njërë këtë, që Majko mund të ishte njëri sil nga Berisha. Në? Kje, herdi, kje herdi i dërguar i Berishës, ka hardur i dërguar i ti, bashkë me i lirë ishin të dy, nuk undanë. I pari ishte i lirë metrë, ato më dhe në da i do ishte më i rëndësishëm, pa edhe ishte dhe, dhe hajshë me njëri tjetër, në dy kush ishi par dhe kush i dytë që kur në forumin uh, rinor të në socialiste, por problemi e shkje edhe ma i kohë, do më thënë, vazhdoj një kohë gjatë, të gjithë mbajmë në sotë, e mbajmë si figurë, do më thënë, emblematike për 99-ën nëndën, kër ishë kërë minister me eksodin e jeshë zakon shumë atë e të rendë që të shqiptarve të Kosovës që kë herdhen këtu dhe a i e menagjoj atë situatë atë e jeshë zakonisht mirë, por 99-ën se 98-ën të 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 nëndën kërë kruj i kërjua u qëkeja, edhe Majku, a bashkë me Saliun, ishin të një mendje, ishin të dy thoshin e shpjellet Beogradit, edhe thoshin e shë terroriste, të dy një ze, të dy ishin një loj, në, në pikpami e tjera. Por njëri u edhe ndryshon, pasa njëri u eshte edhe karakter, bje fjalla, Majku ku i përshtatë, shumë e ditë përshtatë, dhe shdi edhe me urcine vete, dhe me pjekurine vete, edhe me tjera, ki largimin të abej një mënyrë të butë, ki të mos bjerin sy dhe mos alëndoj ustanë, uh, Kurse meta do më thënë, meta, meta o të do, nuk të do, kështu që meta i tha, berishës të dua dhe rrashe vdikja nuk, nuk the me mbrapshë. A do më thënë, nga pas për Berishën të frazën që tha tani nga fundi, më mirë të të trathojnë se të trathosh? Po. Për të, po, unë mendova po, se kështë e përsta i mirin dhe rama. Jo, jo, nuk. A ishtë ka të lidhur me, me Berishën dhe i është përkushtuar atia, si kurse dhe Berisha, do më thënë, në momentet më kyqe, kura i ka patur halë, dhe halin më të matha i e pati që du ishtë arrestuar faktikisht me vidion e dritan prifti, se ishtë provi, jashtë zakon ishtë rëndësishmë, u kap me presh në dorë, dhe u kap me korupcion galopant në dorë, uh, i dollën, do më thënë, u ju hapën petët lakrorit që lëseja nuk ishtë gjithjetër vese një shëpëkë që vetëm u vilte të më thënë shqiptarve sa mundi lek, gjdo loj vendi pune e tjera, pagu e i gjdo loj tenderi e tjera, edhe të ratë loj post e shkimernin në dogana, në luft nga më të mëdhat bende, kur ishte në koalicion që të merte pikrisht ato vende që kishin lek, që kishin lek në duar. Ato vende që kishin brenda o doganën, o polici të shtetit, o tatimet e tjera, të gjitha këto vende o në gjukata, kancelar të gjukatës e tjera, të gjitha pa prejështim, i do në dhe lësia. Ku kishte leg dhe që ti ishe ditruar të paguaje, do më dhe pra të vend pune që do të blinje, atë pushtet e kishte faktikisht, e kishte lësia. Dhe këtë të mirë, do më dhe atyre, berisha u adha, ja, ja shpërblehu, do më dhe Me të vërtet këj i shërbeu për dhe i ja ka Edhe Rama nuk i dha më pak, edhe Rama nuk i dha më pak dorë. Për po një loj, për po një loj të dy, a i të njëti një, një, një beri me të dy. Edhe me Rama, edhe me Berishna i beri të njëti një, një, një. Në rase nivelli korupcioni dhe Shqipri, në, në partin demokratike ishë në atë nivell sa faktikisht s'kish ku të vinde me edhe i korupcion, a rritit dheri sa vrau njerës të gërdec, apo dheri sa vrau njerës në bulevard e të tjera, A i nivel korupcioni faktikisht ishte i lirëmetës, a i e futi këtë frym dhe atë frym të të ti loj korupcioni, a i e mori e pruri edhe në partin socialiste, këshu që kje, të kjeverisje e saj. Ajo kjeverisje e socialistve kur ishte lësejia aty ishte një loj si që ishte keverisja e Berishës, as një loj ndryshimi nuk ishte, në raport me, me edhe shikojt anje dhe me këto që pëndodhin, faktisht, nuk kam fjalën vetëm për uh, kokën, por tjenit bindur, nëse edhe dovi do vi dita që do bedh një revizionimi plot i të gjithë sektorve ku ka uh, drejtuar lësia, tjenit bindur mi përqin që nuk ka tender, nuk ka veprim që është kryer atje në financat e tjera pa marrë këta pjesën e vet, domethënë pa mbushur këta xhepin e vet. Kudo është korrupsioni i pranishëm. E futun e bën sistem korrupsionin në të dyja forcat politike që u futun në në qeverisje këta herë atje e herë këtu. E pra, pikërisht këtë gjë nuk do lejoj të ndodh, si Berisha edhe Meta, që njerëzit të fillojnë të flasin, të tregojnë që ata të vijnë në syrin e e, e revizionimit, të shikohet që kam bërë dhe kush. Pra unë nuk mendoj që është ka që thirë sa ju thoni që gjithë shka tani me, me drejtsin e re, me këtë mbaron. Berisha dhe meta janë bashkë për sëri dhe ata nuk të lejojnë që të ndodhë po fundi tyra politikë. E qartë është, po ata, ata janë bashkë, por kjo që ata janë bashkë nuk do të thot tashme që janë me imunitetë. Imunitetit tyre ka mbaruar, ka rrën. janë të fort bashkë, si dikur, thonë jo. Po, jo vetëm aqë, por karenë, ata nuk kanë me imunitet, nuk kanë me imunitet. Imunitetin nuk ta japin me ato para që ke, se tani ata nuk din ku t'i qojnë ato para që kanë, ose ato pasurik që kanë. Sepse duan apo nuk duan ata, si kur se u bë vetingu në, në drejtësi, vetingu në politik, duam s'duam ne, ka filluar, ka filluar. Edhe kjo është vetingu në politik, ajo e kokës dhe të tjerëve me radhë që ne do të gjojmë të tjerët. Kjo është tashme. vetingun politik? Po vetingun politik, sepse vetingun politik është me të dukshmet. Në rrasë e ti, ke saraje, me qari bere këtu saraje, do japësh logari, pa tjetër. Në rrasë e i ke mbyllur një proces, si e mbylle, kusht të mbylli, e tjera, dhe ato rishikohen, si amori me ndja një riu, që do hapë shprak gërdeci, po ja u hapë gërdeci, dhe fatmir me diu, tashme, në bangun e të akuzuarve për gërdecin, dhe e til e situata gradualisht zdo njera nga do proceset vjetra por edhe nga të tjera ti nuk dijen to ridalin edhe do hetohen në mënyrë të plot sepse uh, duhet a justifikosh do më thënë paran do të vikjet paraja dhe po ndoj paraja tjeni të bindur mi përkin kje del si e ke ven këtë para me qa mjeti e tjera më radhë po hikjen gjyhtar prokuror plot pëse, sepse s'japin do të e s'apin, kjo shë vure këtë shtpi, kjo shë bleve, kush të bleu, e tjera, ma bleu babaj me pasurin e ti e tjera, i ven babaj të dhe shikoj, me tarë do të gjikar ku i sifikon do të, mbaroj, ikën, kja ndeja, por jo vetëm i ikën, por tani po fillojnë, po sekuestrojnë do pasuri, por nesër pasajot, jo të do sekuestrojnë, po t'i bush do flasi edhe që kujtja mori, si i mori, e tjera për ta bler drejtsin apo për ta bler një një tender apo për ta bler do flasin njerëzit kur vi problemi A. edhe më shumë do flasin dhe është vërtet dhe kur, kur do vi problemi frika njerëzit flasin do përgjigjesh domethënë për to do përgjigjesh njerëzit jo vetëm nga frika s'kan folur këto 30 vjet <coughs> po s'kan folur edhe sepse nuk i kanë ditur vlerën fjalës se në Shqipëri nuk ka pasur vlerë fjala në Shqipëri kanë pasur vlerë marrveshjet parat kam pasur dhe kanë, ndë, në momenti që ti kuptonë që fjalla ka vlerë, që dikush mund të meret me fjallën tënde, dikush mund të andjek paranë që ti thua, këtu fillon pas e ndryshime vërtat. Po prandaj, sepse këta ndërtuan, do këtu nuk të vend, u ndërtua, ajo, politika e pandëshku shmëris, ajo, a, nuk u ndërtua këshu a, thjesht dhe edhe vetëm, do më dhen, me, me mos ndëshko këta të mëdhenjit, jo, nuk u bë kështu ajo. Ajo u bë e tilë që u lejuat një losë ishin gjithë, dhe nga ana tjetër jo vetëm u lejuan të njolloseshin gjithë, por si ata që ishin, domethënë, ishin të njollosur dhe realisht, domethënë, kishin bërë krime e realisht ishin korruptuar dhe ai që ishte i ndershëm, të dy palët luftoheshin një lloj. Dhe kur vinte problemi, nuk ish arbitër në mes, si do të këtë mos e akuzo kot se ky s'ka bërë gjë. Jo, të dyja palët konsideroheshin që të dyja kishin bërë. Dhe kur ti e shtrinë, do më thënë, e shtrinë në a, perceptimin, si të ki miri dhe si të i ligu dhe vesh e barazimit për shdollu e gjeje dhe të gjithë thua në këtë vend janë të korruptuar dhe asë një nuk eshtë i mirë Mbettera. dhe një situatë të tilë, atërë ti bën një denoncim dhe nuk ta meri njëri për bazë. Ti ngrijesh në, në, në televizionin të uaj, për shemë, bën një denoncim që ka vlerat jash zakonshme dhe organi akuzë, sa ta të gjoj ose sa të lexojnë gazet, një denoncim bat, që bëhet, qoftë dhe një letër e thjesht, më një ti futet e hajtoje ta bëjë të tjera, këtu në televizione janë denoncuar krime makabër nga më të rëndat, janë thënë prova e fakte të gjitha, askush nuk i ka marrë seriozisht pse janë politikë thonë, pse të tërë kështu, tha flasin ta për njëri tjetrin. Edhe askush nuk Nuk, nuk ka marrë në të shkili. Tu do nda qtapin nga sheqerin, momentin që nuk flitet më për politik, po flitet për, me një gjut tjetër, flitet për drejtësi. Po, po flitet për drejtësi, flitet me ljit, flitet me shkelje, i fitore e reformas për drejtësi. Fakti që i kryon njerëzve në, në mos besimin, pak të një iluzionin, sepse këshunin se ardhme, Put. nga një pik që ti beson. O, pikrisht, kjo është kjo është, është kryesorja, kryesorja po u fut, domethënë, në nëse besojnë dhe kanë filluar të besojnë. Pse për shembull tani perceptimi 1 në 2 njerëz thon spak, spak, spak. Ha. Edhe për një gjë të vogël fare që skalit lidhje me spak, do ta çojnë spak. Pse? Sepse ë niveli i i asaj që ky vend bëhet dhe ka dhe struktura të tilla që luftojnë krimin, ashpër e din si ta luftojnë, e din si të veprojnë dhe që ka filluar dhe t'ja për shemuj, se nëse arreson një minister, nëse dike tjetër e fudun burg, nëse në kryetar bashkia ja, e tjera jemi, jemi më rat, nëse no... një gjyhtar të gjukatës kushtetusje bje fjalla, apo prokurorin e përgjithshëm, ti e merë dhe e fudun burgë, dhe e kënë burg sot e gjitha, të tëra këto janë qlirime energjisht jash zakonshme, edhe këto jo vetëm i bejnë kjudetarët, do më thënë, gjdo njerin më të përgjeshëm, edhe administratën më të përgjeshme, edhe politikën më të përgjeshme, edhe që ka frikë në ligjë, sepse, ja, arrin edhe të këta, por në në të shliron e një gjitë jashtë të këtë tjerë, pasaj të një populli tërë, i cili atë besim, e, e dërth me energji për punë më të mira, e dërth me, me, me energjit e veta, se beson kë këtu dele nuk, nuk nuk e vërteta dhe pra naja nuk rri një strukur, nuk rri me, do më dhe një ndrydur gjithë kohër dhe me atë e kje... Me valigje gati bëj, dhe biletën e avionet për të po, një në në të vëmë. Në të ikës dhe të të bëjë. Një pyrët fundit për Stajmir Tahirin. Uh, ajo që po flitet së fundmi është përveç faktet që ishte si një... Uh, praktikisht e papritur që Stajmir Tahirin do shkonte në Burg. tani po flitet një mënyrë tjetër, po thuet i është dhe garanci në Burg do jetë pak e tjera e tjera. Në fakt, ju e keni provuar Burgun, si është? Uh, si janë këto garanci? Qa me ju realisht për Stajmir Tahirin, tani? Uh, e para në burgu mos pafsh as hasmin. Nuk ka gje më të të mershme se sa burgu. Uh, në aspektin që ke një kufizim të til lirije sa të pëllëcet shpirti. Po të pëllëcet në kuptim në vërtet fjallet shpirti. Se do të bësh diqka, se bëndot. Do të shkruash diqka, nuk e shkruan dot. do të. Do uh, të komunikosh me një të familjes e tjera në një moment qe me të vërtetë është që ti duhet të izbrazesh, nuk e bën dot absolutisht. Domethën, krijohet një ambient i tillë sa uh, të duket vetja kot, të duket vetja pa vlerë dhe uh, të duket vetja që a mund të ta thyej murin me kokë? Thyet. Domethën, je brenda mureve edhe nuk i nuk i hap dot kur ato dyer dhe do më dhe njërë një situatë më dramatike nuk ka ku të vejë për jetën e një njëri ju. Ma dje, jo pa qëllim thonë që burgu duhet druar muajnë e parë, ku më dhe muajnë e parë dhe mund të shmendesh, mund të ikësh në atru të kokës vare, edhe nuk besh njëri gjithë jetën. Po këllove muajnë e parë edhe dytë dhe të dishtë të përshtatesh dhe ata me karakter, do më dhe dinë uh, si ta mbajnë e kuj e tjera, pasaj të nëzirë dhe më të fort ajo. Por aman, E thash që mos pa fshasmi Në këtë aspekt Këto teorira që kë do të mbajnë mirë E tjera më radhë o e mbanin mirë Fatos Nanon në Burg, se ishe kryetari opozitës atyre dhe gjithë faktorin ndërkomtar, Amnesty International, e me letra, e me gjitha, edhe një fjale Nano së duke është sigur a ishe kryeministër brëndan edhe në Burg, por gjithë se si a ishe izoluar, a i me fëmideve të nuk takohesh, kohësh, a i me njerëzit më të afru nuk takohesh, kohësh, a i kishte do të, të jepte një mesaj, e vriste vete aty, e, e përplaste kokën e së kishë kutja se së kishë ti të përcilte, që donë të ta përcilë të tjera më radhë, përse se ishe izoluar, izolimi është izolim, pra edhe ata që thonë që do t'i getë kushtet e mire e tjera, nuk ka kushtet mire në burg. Burgu është, ka regulorin e vetë, burgu është burg. Por problemi është të kë sajmir të ahiri, uh, ne, më thënë, Gjithmon i kemi rënë fort edhe bëjmë mirë që i bjema saj që nuk ka të pandëshkushmë këtë vend. Edhe në rrasë e mori një mësim të madhë faktikisht opinioni publik shqiptar, mësimin e madhë që mori ishte që Ministri Brendshëm, 5 vjet, mandat më të gjatë se sa ka patur ky, nuk ka pat asë një Ministri në të 30 vjet, pra e konsumoi komplet mandatin e vetë, kje godja edhe, edhe më shumë se se një mandat Ministri, u fol edhe u konsiderua nga më të sukses që më diberi nga më të mëdhat, faktikisht në Ministrinë e Brëndshme, por ja që vika një ditë që së qenje me imunitet, edhe ti mund në dëshkojsh e të vesh në burg, këte ka pozitive, por aman ka anën tjetër, dhe ana tjetër është e efikasitetit reformës në drejtësi dhe si duhet jetë reforma në drejtësi. Këshu duhet jetë? Do më thënë, me koka turku, do më thënë, me ekstremizma, do më thënë, me mos respektim dheri në fund të ligjit edhe për këta. Se bje fjallën esë do vejnë burg i Lirmeta, apo Sali Berisha po të drejta dhe lirit e tyre duhet i zbatosh një për një. Rethanat letësuse, rethanat rënduse, janë si për një ordiner, po si për edhe për këta. Ligjit duhet funksionoj një, eshtë një. Ti e merë, e ke minisët brendshëm, dhe thua je i pafajshëm për trafiku në të drogës. Je i pafajshëm se nuk ke nuk ke marë pjesë në grupin e strukturuar kriminal dhe bje kjo akuz, ja rëzonë, këto akuza. Dhe thua, po ke bërë shpërdorim dhe tyre. Shpërdorim dhe, dhe tyres nuk e ke rang komptar, sepse kanabizove vendin. Jo, e ke për një grup konkret, grupin habilejve që doli këj një proces, që ka disat pandeur dhe aty doli emri mri jotë. Se po të gjukohesh për kanabizimin e vendit, jam përësisht dhe akord, hajtë të analizojmë të gje, edhe të nëzjeri për gjejësin në kush e beri, këtë kanabizim të vendit, por nuk, e, nuk po e gjukon dhe nuk po e heton për këti gje. Uh, po ai po për çfarë gjykohet se kanabizoj kushërinë? Po ju më thjesht dhe vetëm i ka dalë emri, uh. po prandaj them unë se kjo është e keqja e jon. Qi po dëgjosh politikën, dëgjon bashën tani që thot, ai që kanabizoi vendin e të jepet kaq bu dënimi e tjera. Po nuk po dënohet sepse sepse bëri kanabizimin e Shqipërisë. I ka dalë emri në një proces konkret dhe emri doli në Itali. Atje kur u i grupi Habilajve, ata kishin bërë shumë biseda edhe e implikonin me bisedat ndryshme, di kumburëshin, që kemi ministri jeni në vetë, jeni kundër dënimit, pra Diku... jeni kundër dënimit të tajrit? Tani, jo kundër dënimit, më në, po... në rasë e provohet, që aji, do më thenë, e ka shpërdoruar e tyrën, me një udhëzim që ka dhenë, me një veprim që ka bërë, me një bjefjalla urdhë që ka dhenë, që lirojni, supozojmë këtë skaf, pse keni blokuar e tjera. Dhe këto janë element të shpërdorimit të detyrës ti në raport me këtë grupë gjithmonë flasë, se për këte po gjukohet pa. dhe po dënohet, atër në rrasë e ka element të ti dhe i provohen dhe këte e di gjukata dhe unë e besoj gjukata, sepse dirisa e lanë fuqi dhe gjukata e apelit, unë do më thënë jam njëri drejtësisë se dhe dhejmë që gjukata ka të drejtë për fajësim. Pse? sepse e shë vendim në fuqi dhe një vendim që merë formën e prerë ka fuqin e ligjit Doamës doamë në lëtë, bëjmë zdojë komendin e, ajo ka fuqin e ligjit, unë e kam tek, tek mënyra e ekzekutimit masës. Pse këtu duhet të regojëm i ekstremistë? Pse vetë në burgu eshtë? E pak vetë, qa lufte u bënë në parlament, që sajmir të ahirit të jepe i leja prokurorve, që të arrestonit? Pse du ishtë arrestuar? Ja, u gjukua, në gjendet lirë, në gjendet lirë. Vjenë momenti që të delë fajtorë, ja, vajke në burgu. Pse duhet të ishte në arrest me burë kënë atë ko, kë e donin në atë ko atëre. Arresti me burë para burgimi është mas nga më ekstremet, nga më të rendat. Dhe ne këtë mas nga më ekstremet, ku nuk e japim për loj loj krimineli, do më dhe nuk e matë e mi mirë ku e japim. Si mund të japim për një njëri që ka investuar ka qumë, Shqipëria për te, vi e tjera, e para. E... Pa, Viktimizimi i figurës të ishë ministrit brëndë, shumë thajmir të ajeri, një personaj i rëndësishëm në partinë socialiste, e këthena të tanimë që është në burgë, në një figur gati të rëndësishme, apo jo, ka nikur ato kohë kur burgu të bëndë të rëndësishme? Problemi është, jo, nuk mundet, me, nuk, nuk, nuk mundet me, nuk mundet me, a ju dojkë përfundimisht, a ju dojkë përfundimisht, për tashme, pse u dojkë përfundimisht, jo thjesht se u fut në burg, se edhe me kusht po t'i shdënuar, këtu do një dilja, që gjukata e apelit, tani, me, me ata tre gjyqtarët, që profesionalisht janë lartë, Po jam i bindur që kur shikoj një atë zonjën atje se e njoh shumë mirë, domethënë atë, edhe në ana profesionale po e njoh mirë familjen e të gjitha, që mban të gjithë kokën ulur ajo se ngriti një herë lart që të shikonte të pandehurin, po gjukaci të shikon drejt syrit dhe shikon të pandehurin atje atë që ka bërë krimin e shikon mund drejt syrit. Nuk ul kokën, nuk ka frikë apo drojtë gjukata. Një gjukat që jep një vendim të drejtë ngre kokën lart, ata nuk e mbanin kokën lart. Dijon me përjashtim të atij që në mes. Atje që a i të pak të shikonde, njerë i shikonde anash, tjetra u ullur kokën, edhe pse, sepse e ka të ndisen vendimin e gjukatës shkallës par, ja pranon pa fajsin që ka dhenë gjukatës shkallës par ti si apelj, për trafikimin në ndërkomtar të drogës, ja pranon pa fajsin që ka dhe shkalla e par për grupin e strukturuar kriminal, ja pranon dënimin kje është dënuar 5 vjetë, shumir është dënuar 5 vjetë dhe jeshë ullë një e treta e dënimit dhe i jepet 3 vjetë e 4 muaj, por do heqin e një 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 e një duket që ka ndikim brenda një një o një ndikim tjetër, do më thënë, një ndikim kjofte dhe edhe i tifos dhekut të, të, të politikës së smurë, dhjonë, sepse nuk mundet ja heqesh kushtin, kura i ka dy vjetë kë po e zbaton të kusht. A i kishë dy vjetë që vindet e shërbimi provës. Atëre, si do t'ja logaritë dështë dy vjetë që ka vajtur atje? Kurën në kurës nuk arrinë gjukat e apelit për një gje, ka i të vogërt për i i vendim në gjukat të shkallës parë. Kjo duket që është një vendim, në më thënë, i, i frikshëm, një vendim që nuk të regonë pa ansinë atyre gjuktarve, po të regonë që ndikimit e këta ka qenë aqë i fuqishëm, sa të bej një që kur nuk duhet ta bënin. Nuk na duhet në burg neve sa i mirë Tahiri, nuk na duhet në burg. Pse? Sepse vepra penale nuk është me rrezikshmëri të theksuar shoqërore dhe rrezikshmëria shoqërore e këtij personi nuk është e tillë që duhet me çdo kush këtu të vejë në burg. Masa të tjera, siç është alternativa e dërimit mund të jepet. Por ama çfarë masa të tjera? Po masa të tjera, ai me ligjin për dekrem, dekriminalizimin, ai ligj nuk thotë që Ke qenë burgas, ke qenë burg. Ai thotë je dënuar as je dënuar. Ai është dënim. Ai është i nga politika edhe pa u futur në burg. Atyre, pse duhet të jesh kaq i egër? Pse duhet të jesh kaq, domethënë, ë uh, një lloj si por më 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 pak e zbutur, po ama principi i thuaj se është i njëjtë me konë diktaturës. Në diktaturë, po nuk bëj si ministër. Po jam i pa aftë. Hiqëm ratë të tyra, qonë punëtor, atë jenë në fermë, po pëse më pushkaton, pëse më vëtë Të njëti një, më thënë, ne vazhdojmë edhe sot. Po pëse duhet në burg? E hoqën në minister, ja dhe të një minë me kushtë vej me shërbim e provës, vej pasaj të hajku dojnë politikës se kemë me, pse, se nuk të alejonë ligjë për dekriminalizimin, pëse duhet me shdo kushtë në burg? Pëse duhet i një losin të gjithë njerëzit, më thënë, me vullën e, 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 e vajtjes fizike, e për t'i quar të termë të burg? Tani, kur flasën për i mirë t'a iri, një thoni pëse duhet i qemë në burg? Kur flasën për metë, thoni a të shkoj në burg? Po ju nuk e the mund, po, po nuk e shi një loj. Okay. Unë jam plotësish dhe akord, po të këtë po berë dhe meta, këtë vej penale që ka berë sajmir të ajiri, mm -hmm. kur në kurës nuk janë për burg të tia. Bile edhe dy fishin e sajmir të ajiri të këtë berë, përse nuk janë për burg, sepse masët dhe tjera e jatin efektin e vetë. Mjafton që gjukohesh, mjafton që dënohesh, e merë dënimin, që e shfajtor për vej penale që ke berë, pakërën si ka pastaj që vete në burg, apo do të pagosh një gjobë, apo do të sekuestrojët një pasuri, e tjera më radhë. Tjetër gjë kjo, nuk jam për një gërësit të tjë. Por meta nuk ka bërë kaqë, pak, thonë jo. Pos, por nuk ka të krasuar, mësër, nuk ka të krasuar, nuk mundet, kur e kurës të krasohet me, me, me një telefonat, që thot a që do t'i marrë një varë se unë, apo fola me shefin unë, Nuk, nuk janë këto, do më dhe në këto, janë gjerat vogla, shumë të vogla, në raport me me atë korupcion galopant dhe që duket, do më thënë, sheshit dhe e pandë gjithë shqiptarët se ju e patë vetë atje, vetë me gjirin e lalëzit, po të tjera të zotë në ruaj, po të shikosh atje mërmerin e mali të e të tjera e tjera me radhë që janë pa fundë, kësh u vunë, me qëfar u vunë. Ere përstaj blerin e zgjedeve e tjera, ku do që shikojmë neve që meren për gjithë si penale, hetohen e gjukohenë, do dali se zben në, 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 nëse janë pes, dy do jenë se zben të lësë jisë. Na gjenë një gjithë o lekë, ki bleke di vota, e bleke, në më thëmë. E mbyllim këtu, një biset të gjatë edhe me shumë shikush Jemi ndjekur pa fund në Youtube, juftoj që gjithmonë mund në ndyqni. Ne jemi për ditë në brëmja në emisione politike, po gjatë gjithë kemi lajme, kemi emisione e mëngjesit, kemi gjithkos në Youtube, dritare televizion, dritare TV, kemi dritare për të ju informuar. Juftojmë të nëndishtni, ta një është koha e celularve, nuk ka kohë që të venim bas programit, por programin e keni me vete këtu. Falindirit shumë, avokat, që e gjithë mona të gjyre të rëndësishme do t'i tregosh në Shqip. Se Shqipi është gjua që na... Ju falenderoj shumë, këtu gjej vetën, e gjej vetën, jo thjesht dhe vetëm që me të vërtet jeni Shqip, por edhe jeni një, një dyshe nga më seriozet në gazetarin shqiptare dhe vi me i kënajqësi të madhe në, në emisionin të uaj. Shumë falem deri. Ritakohemi nesër për sëri në Shqip për të folur për sëri për politikë. është një avë rëndësishme politike, me sa duket, ja të rëndësishme politike në presen. Në